Përshëndetje shikues të Koha Visionit, mirë se takohemi edhe sonte bashkë me emisionin i Kafe Vlabin. Uroj dhe besoj që një natë gjatë edhe një natë bukur ta kemi bashkarisht. Kafja po përgatitet tani këto momente edhe për mua, por po përgatitet edhe për muzaferët të cilët në fakt i kam sonte pjesë emisionit një Kafe Vlabin. Faleminderit Pavinin për aromën e kafes që më jep në studion e emisionit një Kafe Vlabin. Është bërë pjesë e pandashme, jo vetëm e imja, por po pjesë e pandashme edhe shumë shumë familjeve, për shkak se kafja e mirë në përvend shumë të mira edhe konsumohet. Kështu që faleminderit Pavinit që është pjesë kudo e jona. Paul McLean, faleminderit për pastrimin në studio së emisionit një Kafe Vlabin, bashkë me ekipin të mrekullueshëm që e ke, që pason për mrekullin në studio, faleminderit shumë, jam mirë njës, English Language School, që mënyra e gjuhës angleze mësohet më mirë edhe në mënyrë individuale, nëse në fakt jemi bashkë me English Language School. Eriskom, kompanie e marketingut në Zvicër, qëpse mundri me bua dhe marketingun në përmjet Eriskomit, edhe të një Kafe Vlabin, apo aty ku ju dëshirani. Giga këto momente, pëm gjiran, unë përsha që Albani në tonë në tjetër, pëm inkuadron, besin kran për nashikan. Kështu që e bona një përmle dhe falimderit zidi zonin që pëm alëshon, Albert që pëm mikson. Op, pamerim ason të kokna. Sa biti dhe më thonë, gjithë këta i transporton. E, sonë të në studion e emisionit, një Kafe Vlabin, guzoni mund gërnë. Ej, po i përshëndes krejt ata, e guzoni është bashkë me Florin në montaj kanë me të atje për me transmitu një story, me për transmitu storjet që vinë sonë të në kuadrët e emisionit një Kafe Vlabin. E bukur është përshkak se storje, storje është të momente, është të përgatit me prej guzonit. Që shikus të emisionit një Kafe me Vlabin, gjitëm pikërisht tek veni ku është rezervuar çdo gjë për Ledri Vulën. Mbrapa meje, përshini, është albumi i Ledri Vulës. Më shumë se 10 vite në skenën e hip-hopit shqiptar. I congratulate him edhe për I to release my brother. Menë që po pras me ngu, se këmë gua lo. Edhe mi nëspirojnë shumë, kërë shumë një njëri që ka që ka të ndloj, edhe të punu ka që shumë, adin edhe shumë që s'ju ka shumë ajloa i zjermi reperit i MC's, është shumë nëspiru se për mu. Adin që është Ledri është një artist që e qëmaj shumë e konë qëmu prej tjilimit, prej si është ty në këtë loj, edhe gjdo e rdin me cjellëristi edhe në momentet nështë ma kritike kur nuk e pret asë fush. Po besoj edhe disa kam të gjimin dhe gjuhë dhe kështu që prap kam e ka një kryeve për një pop që kam i kontribu kësaj kulture. Edhe kështu, tash të shumë të ndëgjojmë edhe pjesë të tjera, po sigurisht është surprize mirë, se definitivisht edhe artistat edhe trendi është bo, gjithë shka shumë e shpejt, vetëm po prodhojnë këngë që zdo me thonë që është strategji e gabume, po prap se prap edhe artisti njëtë ma i kompletu në momentin kër e kryo një album të pjotë. Po mui mi nda si mi vra, po i përmenda ato që i ka lancu ma herët, për shëndetje Hejter, që i shkon shumë lendrit se është shumë artistik, edhe prek që është pak ma komerciale për verës është tipike. E kum gu prek, që i këna ngu kejtë bësej, e kum gu mrena, me lu mi bin, edhe kum gu për shëndetje Hejter, që për cilën e këna ngu kejtë, edhe këta dhe prek. Kështu që shumicën po e ndolë, që e ndolë dhe me thunë i këna ngu, edhe dhe që nuk e ndolë, hale, që tu, dhe paparasi dhe që se një këmë ngu, edhe besoj që është një album shumë, më stëmë nështë ta ma e mire prej Ledrit, po një ndër albumet ma të mina që ka prudhë në erë e stradar shqiptare. Ledri muzikë të kjesë nuk bënë, auden, do më thonë, është një super artist, presin këtë njerës shumë pitina. Qa ke kontribu bes këtu? Une? Po, une e di realisht, po përshikus. Përshikus. Une kom kontribu vizualisht, sepse kemi realizu gjitha këngë të kemi realizu me klipe. Kemi dash se cila këngë me pas
edhe anën vizuale edhe me shumë njerëz me shiju edhe përmes televizionit këngë të letrit. Edhe këngë në çast mira, na ka dog gjuna mos mu vizualizu të gjitha. Unë po bëjmë këtë album me albumi on fire, më thonë. Edhe një mesazh për letrën, vish groje këtë lojë. E shoshi që me punu me letrën, edhe të treve pjo pës, fakse, të tre të dhe punu. Jetë mire ku në gjithmon me neve, bashkëpunëtura dhe përpora, letrë është artisti ma i letë me punu me të, menoj që është prej artista ma të mirë shqiptar, o njëri mirë në këtë aspektet. Jo vëse artist, po dhe si njëri është shumë i mirë. Ja, dhe unë është njëri profesional, në aspekt unës është nesh. Unë jo konë fmi, kur ja kom njësë vesh me punu. Litre ka zbulu, edhe mu dhe këto litre ka zbulu. Mun ka arti mor menager, la këto e merke me vitë, dhe ke na vinë një të mirë. Dhe tjena produktet litrit. A në ka zbulu një me, e jo në ato. Për to jena gjithë. Kretë janë pëlqyshme, po diçka që veçëj është paparace, edhe është mërana me lumin. Qa të e veçëj pak ma shumë. Qësha me punu me litrit, të më të vite pashë? Stajnë qërshori për 10 vjetë që punoj me të. Do me thonë, vitet ka dojnë shumë e punu me të. Shtu që, a ta vrish në era jo? Se? Unë akoma se kam gju, por kam besim, ke eksperienca, ke vitet që i ka dediku muzikës gjithë këtë kohë dhe besoj që do jetë diçka fantastike. Unë akoma se kam gju personalisht, sepse sot ka dalë Spotify dhe nuk kam pas mundësi. Në zemë, më ndonë që jepe komën barë në ledrit, mas albumit të në? Ishala, vërë që po, pse jo, vërë që po. Unë nuk jam në infansi madhe i popit, të më dërtetëm, por që kam të gjuar njësta këngë për parës të dalin, prej Sarës, po që mendoj që ledri si edhe gjithmonë revolucion e i pop, që mendoj që dhe jetë dali shumë mirë. Si këngë më ka pëlqyer më shumë ti përshëndetje e tërë, sepse ishte një goditje, ishte një shpull në ftyrë, që më ka ngelë këshu si pik, do më thëmë, po që të gjitha këngë, nuk i ndaj do të janë që të gjitha shumë bukra, nga prek, tek omël, tek win-win, të gjitha këngë, do më thëmë, e kanë atë veçanërinë e vetë, dhe më pëlqenë të gjitha shumë. Në një intervjistë, pak e thomë, pëse nuk e solle albumin me amën të në sari? Po, albumi tret, prit. E nuk ishte pjesa e intervjistës, unë kam hipnotizuar, kështu që albumi tret do ketë emrin tim. A mendojnë që do të ketë album tret? Që do ketë album tret nuk diskutohet, po që a do ketë emrin tim është shqytja. A, që i kështë thonë letë, qëka i kështë thonë, një mesaj për në? Që i uroj të gjithë suksesin e botës edhe i uroj shumë që fansat edhe i gjithë publiku t'ja dëgjoj tekstet me vëmëndje dhe të mundohet t'ja kuptoj tekstet dhe gjëra që a i do të thot me ta. Qësh është me qenë në kratë Ledri Vullës edhe si personë, si njeri, edhe si në koncert, ndoshta? Shumë e thjeshtë, po, shumë e thjeshtë. Ledri është shumë, jo, nuk është i mundim shumë. Po e ndëgjova sonte, më ka pëlqyer zakonisht. Ledri është një punëtor i madh, edhe i dëshiroj shumë sukses me albumin. Një mesazh për Ledrin. Inshallah se lër rapin. Asnjëherë. Vazhdoi kështu, ha. Këtë album ka shumë laramani të këngëve, se unë kam ngushtuar shumë muzikë, jam rrit me shumë hip hop gjatë që 30 vjetë nga hip-hop i këngu krejt reperat, pejk, balkonit, derin, atje në shenë, në Amerikë, krejt edhe normal që jo mi inspiru në pikejtve, po gjithmonë e këmbu vetën, edhe në qëtë album e këmbu vetën, edhe për dalim prej albumit kalium, është, i tjetëri është pak ma deep, është ma personal, është pak ma dark, më i me thonë, qëto pak e këmë letësu, e japim putin të tamë. A me ndonë që i kejë vullën me këtë album? I think so. Ja, mbetët më po, për mu unë jëmë shumë happy me qa këmë bua edhe i kësha falenderu edhe Lisin, Rëzunin edhe Big Bangin, gjithashtu edhe Panda Music, se për punën që e kam bua në këtë album. Vitin tjetër buën 20 vjetë prej unë kërë kom fillu si Skills, kongën e pare, këna pas 24 nëntor 2004 krejti këmë, e ma mërmenja që do të vitin tjetër është në kardrani edhe mu me bo një koncert ma.
sonte në studio në emisionin i Kafes me Lapin, ekskluzivisht për herën e parë, është komplet familja ku flasin gjithçka sonte. Çka dojmë? Çka dojmë? Të përgatitme nuk kemi diçka, po çka dojmë sonte? Edhe ku dojmë i mshojmë? Si do që tjetë, është knasi e madhe, sepse Albinën bashkë me familjen Kelmendi i kam në studion e emisionit një kafe më Lapin. Po ka dhe shumë qëka tjetër, që ndroni mos ndoni nga ne. Emisionit një kafe më Lapin edhe ishte përshëndetja e parë për shikuesit e emisionit një kafe më Lapin prej atje të Albinës, por unë thash edhe më herët në fillim të emisionit, është knasi dhe ndirë, sepse mbi gjitha kemi pas, pa marë për asty, çdo familje shqiptare ka pas emocionet e veçanta, edhe e kanë ndje ndoshta edhe emocionet bashkarisht bashkë me ta, por e kanë ndje edhe në momentet ndoshta kur nuk e patëm as shumë sukseset, pa marë për asty politikat e Eurozongut janë politikat shteteve të ndryshme, sepse votohet njeri prej tjetrit kështu. E pa, zakonisht kur nuk ka qenë Kosova pjesë marsme, ka ditë Serbia mi jep Shqipëris pik, saj here, këtu, shihet që është politikë gjithë shkapi. Knasi që u kam... Qëto se pas nga ditë? S'kemi pas kërë analizu. Ej, knasi, knasi mi u pas të sugjën e mesur. Fandjes, fandjes. Knasi edhe për me vedat, fandjes. Unë kom pas një fatë që në fakt në fatë, po e marë shambull, kom pas një fatë që unë jëmë rritë me frymen e babit në tonë, pas taj jeni ardhë. Jo, dhe me thonë në fakt që jëmë rritë në për ato mbrëmje të atëhershme që i ka pas Peja, në për mbrëmje të shumë ta kur organizoj të natët vitiri artistike, shumë natë tjera, kurse unë jam e faqet, faktikisht edhe ju, dhe më tonë, jeni bo pjesë e jamja. Kemi qenë bashkaresht gjatë kësaj periudhe, gjatë kësaj etapet, punës tonë dhe Albin, krimtaris tonë dhe që i ki pas me vite, e ashtë ma tepër këto të fundi, dhe më tonë, përshkak se ka fundi, dhe më tonë, kja udheze, prej dosë me të qka udheze me të malë, edhe në epe energji jashtë masë. Me rrugje 3-4-5 jashtë punë. Është intervista e parë, edhe paracitja e parë, t'i ku, dhe më tonë, në Kosovë, e ashtë ma tepër të një kafe më Lapin. Kosovë dhe ma gjerë. Edhe ma gjerë, kështë që pëjtojmë intervista e parë. Kena shrizur rastin pak me pushu, ju vetë keni qenë prezent edhe ato ditë e fundit, jo veç ditë e fundit, po nga filimi, kur veç kanë fillu dhe koncertet në për shtetën ndryshme, në këtë rast edhe me ju falenderu që jeni për kujdes, veçanarisht ju për babin, Albinin, për Valionin që kanë shkëllqy mas mire në botë, se për qëta bile e di që jena duk mas mire. Qëta muj me Bobi. Edhe Valion Fashion Group. Edhe i ke pas sfidat që jemi përball, para se me shku me unë gjitë në atë skena që madhështore që për neve ka qeni andër dhe tash andër e realizuar. Kështu që në basë përfundimit gjitha sa eksperiencë vendose me pushu pak edhe gjatë një moment me ardhë me folë pak edhe na, se diri që tash kanë folë tjerë, të bile bënana i pytje, kja u thej. Êshtë interesant që hera e parë më duket gjatë krejt këtu me viteve që unë e kom pa bujarit që mërënda javës në dronë pesh. Hira e marë, pini koncert, i koncert tjetër, bujara e parë. Dishë me rëndësi... E përse dishë me rëndësi... Ja, me rëndësi babi kompletit e para që i ka provu, i kanë met pika, dhe në sani parë që e mas dy jave ka ardhë, i kanë rata mënë. Nuk e kom pasën, për ata si më kanë met barak, po të thajsh atë ditë kër i provova herë në parë, të shlepë mësi prekë se unë për një hafë ditë vi për një 10 kilo, ma pak unë për dhe mbinë da manë. Janë, se pas ma di që i kanë rongë gërë. Jo, kanë rongë, kush t'i kanë rongë? Kronë, mas dy jave kë i kanë pasë në ato. Ta manë vi u mardë. Në vi. Kështë që unë e di dhe më tonë hekat, e di balapacimin, e di gjdo realitet dhe më tonë t'juirën, përshkak se nuk ka qenë e letë. Nuk ka qenë as pak dhe më tonë nuk ka qenë e letë, ndërshta me nga vetë. Me nga vetë, po, ndimen e askujt, me trokit, gjdo ambasad, të mund që me edhe me shku, me adal, unë të mas mirë të që është e mënshme. Lavinet, shikust e shohin në 3 minutë shën tonë, është mirë për gjithë shikuspe edhe me folë, shumë me folë gjitha se me të vërtet muzika nuk është e letë. E kur të flasim për përfaqësim kombëtarë, përfaqësim shtetënorë, me të vërtet përgjësia e madhe që në ngarkon, të bën
ti t'i kalosh edhe ato fuqit tua nga njëherë. Duhet, duhet me mi t'i kalu. E nise mi e shumë me mu, për kur të më thonë që 10 kila kom i hup, se e kom di qka ka na pret. Me të vërtet, ka qenë një sfid për krejt familjen tonë, kërë rëktim. Në qo si anisim prej ditës parë në Shqipni, kërë imi shku, edhe dhe kërë kemë përfundu, atë natë në Eurovision, kërë imi përfundu rezultatë dhe shpallë fitusi, në qo se ka pas njëri të ljumë dërë atë venë, atë botë, jam unë ai pari që jam ljumë dërë, kërë ka thonë, u kry këmë mision, edhe kam qeshë pak në vetë, edhe kam thonë, përfundoj këmë mision, më të tërtit ka qenë një sfidë, unë jam një krenarë shumë që kam qenë bashkë me familje, edhe pse kur se ja ku më thonë fëmijëve të mi, unë e ku pasë i përgjësi shumë të madhe. Unë i ku pasë dy përgjësi, prezentimin, edhe si dhe ndikojnë, edhe mediat, edhe pra që i tja jonë, edhe ato tona që të edhe shqiptarë që shqiptarë zakon, që dhe ndikojnë familjen të me, që dhe ndikojnë fëmijët e mi. Për mu, unë jam i mësuar, edhe me folë kesë, edhe me folë mirë, edhe me gjitha. Jemi sfidu prej gjitha onëve. Vetëm një familje jona e lidhur, e mbështetur mirë nga njerëz dhe shamirë të familjes dhe të muzikës, që du të përmend, është Valjoni, ai që nga ka majtë gjithve, edhe nga ka thonë, ju për tjera gjona mos mërzitni, vazhdojni, mos harëni, një të gjashtit, kem pas 24 vetë tondë që nga kanë mbështet. Dhe me thonë, na familja, realisht, kemi mendu vetëm qysh më paracit dhe me këndu. Imi marë qysh më dokë, qysh me vepru dhe qysh më paracit. Të tjera ti kanë pas krejt ekipet tona, të cilat kur një jetë s'kam jam harru. Se me të vërtet, jemi balafashu me një sfidë, sa askush nuk mundet me marë me menë. Vesh diqka me ndrejtë që ma emocionat. Kumi anis. Kur u kry, lab. Kur u kry që së në final, ja, kur u këthim, unë e kesh të plasë prej natit se u dash me shku dhe konferencat medjave me vesen edhe smujta me përjetu atë emocionin me grupin që krejt, atë gëzimin, adën. Edhe aje shkoj gjithë shka mirë, po që me bon finale. Kur u këthim, zguzej ke kush asë me ormën për qova. Vish ishin meqështë. Kena shpresu me rëndësi. Kjo është e që mund ka barë gjithë kuat atë përgjësin temë, që unë e kam di që të këta reagën. Të une fare s'ka reagu vota e jurisë. Une votën e jurisë e përkëthej shumë thjeshtë. Është një komunitet i organizuar, si kur në shpitana, mu i me qitë rejvlaune. Dhe une e kuptoj atë votë jurisë. Mije po, atë që ka une menej, që ka ndodhë aty... A është kështë përdorë vota e publikut? Jo, neve nga ka penalizu vota publikut. Po? Për faktin se në gjysën finale, do të tërkoj pak një historisë është mirë për publikun. Po, po. Duje që është ka vepru. Duje asë televizion shqiptarë, kërë imi shkurë, nuk është marë për parasysh. Po. Se ka qenë kënga e pa ndëgjuar, e pa kompletuar, po kërë kemi da në skenë, kërë kemi prezentu kongën, dignitetin e kongës, e kemi po publikun për veti, ka ndëshku që s'ka rrëth nesh. Njajt nga ka ndohë edhe në koncertet e jashtme. Në Poloni. Pa, pa, me kënu publiku krejt. Dhe gjë, në Poloni, kërë kemi shku koncertin e parë, ti thëjmë, ti du t'i fukur realitetet. Aste një shtetë nuk nga ka marë për asysh. Po kërë kemi dalë publik, dhe kanë po shtetet tjera, si disa shtetet kemi qenë. Pjesë më rëzikun 80% shtetëve. E kanë para agimin e publikut, ndajnesh, kanë ru krejtë qasja ndajnesh për gjitha shtetëve. Të gjitha shtetëve rëna kanë ru. Pas kini kongët mirë, bravo u koftë, po ju urojmë, po ju lakmojmë. Njajt kanë dohtë në Israel, njajt kanë dohtë në Danimark. Njajt kanë dohtë edhe... Në Amsterdam. Njajt kanë dohtë edhe penalizimi jonë i votës e komisionit, unë e mendoj ato, dhe më shumë i bindu që ajo kanë dohtë të gjysën finalja. Të gjysën finalja, askush nuk e ka pritë që neve mund të jemi të parët me votat publikut. Kjo votat publikut, se da ka qenë e grumbulluar në një vend, ka dhonë votat mas shumëti për këngën duje dhe prezentimin tonë, si duket i ka friguar komisionet mos përprishin matematika. Dhe që ka ndodhë? Neve kemi 4 shtete që kemi di që do të kemi 10-12 pikë. Në ato rukëtimet tona, kontaktet tona. Pa. Dhe kërë këmë pa zutje për mene jam në ti shteti, dhe kërë këmë pa a i shtetë, kërë ka votu dhe ka pa zërë pojena për neve, une e kam pa që nga ka penalizu gjysën finalja. Se, si kur, po e zonë vetë 5 pikë. Pa. Cëllë dhe 7 shtetë? 175 pikë, 70 për i publikut, 260 pikë, është veni 2. Pa.
Dhe ju në frigu dhe kanë na kanë eliminu tërsisht. Këtu mendoj që është ai defekti që ka ndodhur me neve. Ama ku nuk pajtona Finlanda, nuk pajtona kur qysh veç, ajo qysh qvup, pup, pap, pup, i morë vota të ndole dyta në sekonda, e dhe më hiq, nuk, a jetë këptu, dhe më tonë, nuk është kanda. Finlanda është dëmtuar. Nuk është kanda. Shë, lufta, nëse kush e ka përcjell, si neve e ke përcjell, atë jene e ke pas ekipet, e pasashme si jemi përcjell të gjona. Në Instagram, kemi qenë tekst konkret më të fortë, në të partë. Në YouTube, në YouTube kemi qenë ndër 4 më të mirët. Po. Në Facebook njëjt. Në TikTok të parë. Çdo sondazh që u nxu prej Eurovisionit, prej Biblioksave, çështë të njëjtë grupeve të na kemi qenë të parë prej publikut. Atu votu prej publikut. Dhe vota e parë në çështën finale, mas shumë të votuar prej publikut, ka ndodhur ajo që thash, ai është komunitet i organizuar mirë. Aty shtetet janë se 30 vjet të përfaqësuar këtë njëjtë. Po. Dhe është vështirë ti heqesh prej perdes tyne. Ata nuk dojnë të pranojnë ndryshimin. Jo, jo. Janë mësuar me atë. Janë mësuar me... E ruajnë atë kompaktësi, mirë që ruajnë, por ajo që ka unë jam i lumtur, që dojnë të kalunë tema këtë tjera të lira, unë që ka i lumtur dhe nëmën këtë familjës teme, që e kemë pas bështetjen në matë modhe, kur në jetë, unë mund të themë që nga lufta, mobilizim më të madh shqiptar nuk kam pa. Jo, definitivisht unë kam pa. Çfarë ka bërë? Çfarë ka bërë të fuqishëm? Edhe pak jap se kam pa disa komente të njerëzve që na kanë përcjell prej fillimit, janë dëshpëruar shumë me faktin kur kanë dalë 59 pikë prej publikut. Është 59. 59. Ajo ka qenë me përqindje. Njerëzit kanë menduar që nuk ju ka shku vota. Po, vota, po çata të çata. Na jemi shumë të lumtur edhe krenar që unë, jo pse kemi qeni, po për herë të parë përfaqësimi për Eurovision, për Shqipërinë, ka pas një mbështetje komplet ndryshe prej krejt artistave tjerë, sepse e ka bërë një buj shumë atë madhe, nuk e di, tash nuk më i me di se shpesh herë kemi pas kongë shumë mira në Eurovision edhe Shqiptarët kanë qenë shumë të mobilizum për me votu. Edhe shkrimin, falënderimin, kur e kam bo në Facebook bashkarisht me familjen, jo mundu mi a gjithë venin, po nuk kam ujt prap me sëqaru, se jo mundu me krejt shpirt mi falënderu për votat, se kanë qenë këgja do pare për me votu për Eurovision, si do mës prej Kosovës. 20, do është pa dorë 20 euro në kjerë. 20 euro. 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 Komitit për në kanë hitë në kartë e të bankës. Edhe vishme të sharu që nuk ka qenë se cila vote logaritme, ka qenë me përqindje, prej se cilit shtetë, prandaj edhe kanë qenë 59 pikë. Prej shtetit ju pjesë morse, Kosova, Amerika, ato krejt me pavëtu, logaritën vetëm dëmët, do me thonë këmpjet Amerikë, Kosovë edhe vendet tjera ju pjesë morse, me votu krejt për kongën duje, janë veç 12 pikë. Veç 12 pikë. E tash mi marë 59 pikë, i bjen ma shumë se sa gjysa. Shtu që në përqinje kur logaritit aje normalisht bjen, se janë dikon dhere 2-300 mi vota që janë bohat natë, edhe normalisht ata s'munën mi qitë me numra, uzim përqinje që shtu tani matematikat e ty. Jemi të obligun për me sëru për publikun se na dim njerë se dhe kanë thuj tavolina prej nervozës. Dhe me të vërtet po. Unë njëherë kam hap një faqet Facebook-ët dhe kam parë që një thyrës për me votu familjen Kelmende dhe kanë nduje, në Eurovizionin ja kom gjetë 2800 e diçka shpërndarje prej një Facebook-ët, të një qytetar që nuk e njëf. Jemi të obligum me spjegu këtë 59 pikshin. Kur thëmë nga ka penalizu gjysën finalja, në gjysën finale, votat e këtë publiku ka qenë të grumbulluar në një pikë. Në qësë jemë borë 1 milion vota, kemi morë neve 510.000 dhe imi dalë të partë. Pa. Në finale, neve imi dalë të partë në Zvicër. Zvicër ka qenë konkurente. Pa. A di shka të më thonë, me dalë i pari ma i votumi në Zvicër. Por, edhe në qovë se i kemë marë 100.000 vota në Zvicër, neve kemi marë vetëm 12 pikë. Pa. Imi dalë të tretit apo të dytit në Gjermani. Pa, tretit. Gjermania konkurente. Pa. Franca njëjtë kemi dalë pestit. Gjithsej, kur ti mbledhësh votat e publikut, ne jemi të dhjetit prej votës publikut. Prej votës publikut. Po, por jemi të pestit në bot. Pa. Me votat qytetarët publikut. Pa. Mirë, po, 59 pikë është mbledhur 12 pika nga Zvicra, 8 nga Gjermania, 5 nga Franca, 5 nga Belgjika, se kështu ka qenë sistemi i votës. Dhe këtë na kanë dëshmuar, tash tash merrem me mend. Një shtet që i ka 20.000 banorë, kanë votuar 1.000 vetë dhe me 100 vota i ka marrë 12 pika, po zojmë
tjetër kandidat. O shkrahasu 100 vota me 1 milion vota. Sa të që flasim ne për pikte, sa të që flasim për Eurovisionin, për gjithë shkafin. Albin, vokalin tënd, vokalet e juja, shqiptar tash i dojnë. Kanga për mrenda, sa do që kush do që të qohet, të thëtë se së kanga, se ka këta, e ka këta, se ka këta. O neve në arrej shpirët i zemra për një qëtelije, për një dhe. Kështu që, ato jo, kështu që. Ma krenari, se meni skien qaq gjigande, gjitha i organizim, që i shola vjen dita dhe në venin teme po, po këm e konë shumë ljarkë, edhe mu dëgju qiftelia për mu qaj u konë emocioni maj veçantë. Ndërsa shqiptarë që në kanë bështet, për neve kanë qenë vish forës, edhe se shpesher emocionet din me ndiku dhe negativisht, po kur vike momenti për medalën skene, menojshë 10 sekundat e fundit që krejt shqiptarët i kanë sytë të dhe krejt shpresojnë në ty, apo guptan, edhe e gjenë atë forësën për më munu mi au këthy një farëforë. Me sonë e thash ma heret, dy ditu më kanë shku ma si jemi këthy në Kosovë për me bo një shkrimi falenderu, që prapë se prapë nuk jam e knosh. Me sonë e di shka kanë bo për neve, qysh kur kemi shku në festival që vota e publikut nga ka dërgu me marë këtë përgjithsi til me përfatsu Shqipnin, nga ka dërgu votat e Shqiptarëve të Kosovës, Shqipnis, Macedonis, Malit Zije, gjithë ku ka Shqiptarë, edhe që ka qenë interesant që në gjysëm finale, bash shtetet që ka shumë Shqiptarë nësi kemi pasë. Aty kemur vota mas shumë ditër. Aty kemi pas vota shumë, se edhe në finale kemi pas pik për i disa shteteve që me të vërtet jemi bifasu. Dhe me thonë, për vetë shqiptarve ka pas edhe njerëz që nuk janë shqiptarë. Misioni një kongë është shumë i thjeshtë, dëpërtoj të njerëzia. Unë mendoj dhe e kom thonë gjithë mund që misioni juën ka përfundu në suksesin matë mirë të mundshëm. Ne dhe kemi dojnë nga revizioni me ndëgjushmerin e 36 shteteve që e më nëkru kongën duje, ka dhe që kemë kalu neve rrugës. Ka dhe që kemë posë kontakt me ta, e ka nëkru kongën duje. Ka nëkru duje në Poloni, ka nëkru duje në Amsterdam, ka nëkru duje në Izrael, ma ajo bo. Shë, njët ka qenon në Poloni atmosferave ka nëkru duje. Vetëm si medjat i kanë dhonë shumë rëndësi shtetit Izraelit, ka posë ma shumë shpërndarje, se njët atmosferë ka qenë. Një këngëtar, një këngë e bëmë për publikun. Neve këta ja kemë dhuru publikut, publiku e ka pranu, që neve në ka bëmë një mirë, në ka bëmë një krenarë, dhe unë e quaj këtë mision të kryrë me shumë sukses. Me sukses dhe me publikun bashkë. Ajo është, publikun bashkë. Publiku ju ka që, atje, publiku ju ka votu për me qenë edhe fjetë finalit. Publiku ju dhe në kongët, gjithë shkafi është vesh, më ste arrujnë alabë dhe kompozitorin edhe të kshumë. Me radhë me i falenderu, po na kena pas me të vërtet fat që na ka që zoti mu taku me një kompozitor që është Enes Mullaj. Nuk është kompozitora i njëri, është artist edhe është njëri maj mirë që e këm taku. Prej, po e foli kështu prej zemrës, se këm pas rastin me punu me shumë edhe vazhdoj me punu, kam respekt për gjithë, por për Enisin, forma se qysh nga ka trajtuaj, qysh e ka pranu gjithë sen, kemi punu gjithë shka bashkaresht edhe s'ka flej ditën e natën dheri sa kemi arrit të kë përfundim bashk me të këshkrusten Eriona Ruqitin, për neve besej që dhe kë ka qeni fat i madhë që kemi gjithë bashkëpuntort e duhur, se ne kemi prit një kod gjatë për me mendua me marë pjesë me një festival tilë, ose në Eurovizion, ku ta dijone se me folë prej realitetit, nuk e komplit ka të shpejt. Pa e vetë albini të me zbulju një sekret që e dim në shpirë dhe nuk mundëve. Po ta zemrës e gjithë mund zbulja ka i janë. Si të rinë një qabona e mirë, visë folë edhe pak si më mirë. E kemë thonë që mëti, po unë të me shvizu këtë emision edhe me falindru mësitin e malë kësaj kone. Okej, hajde, kushëm siti. Kushëm siti. Thuj albina. Kushëm siti. Madhe Adi Hila. Adi Hila është mësiti gjithë sa kongë. Andaj, Adi. Kru që Adin për përshëndesim, për falenderim. Dhe ta shumë kujtë në shka. Adi Hila, se Albina ka qenë eftuar në gjdo festival të
televizionit shqiptar. Pa, Prej the Voice-it. Prej the Voice-it. Mirë po, gjithmonë kanë qëndru këtu mos pajtimet tonë edhe për kongën, edhe për tekstin, edhe për orkestrimin. Si jemi për shtatë. Si jemi për shtatë, zhe pa. Dhe... s'kanë posë shifte lila. Këtë kjo ka ndo, kër kemi qenë në televizionin plus me ato kongë kër albonë dhe... Të këngëmoj. Vizion plus. Adi Hila ka propozu në tavolin, kemi qenë, i tha Albina, tha do t'a bëj një kongë për televizionin shqiptar, edhe pikazën qysh, edhe në reagova, thash jo. Thash Albina, do t'shkëm me familje në televizion shqiptar dhe do t'shkojmë në Eurovision. Kështu i këmë thonë Adi, e duha t'shkojmë me familje. Edhe nuk kem ditë asgjë tjetër, kërë nga ka thirë Enisi, profesori, kompozitori, nga ka thirë në fund dhe kemi fillu bisedimet. Dhe nuk kemë dashë këtë punë të abejmë, dejme, se i këmë thonë edhe atëherë, do e qesim... Oh, kërë në shkru me, badi, oh. Do e qesim se mësiti... Se këmë marë seriosisht në fillim. Mësiti i kësa i këmë është Adi Hila. Adi Hila, e përshëndesin edhe Adin, edhe i qëmë një palendrim për i këtujt. E bukur, e asaj mi ishën rëtë shenë i konë, se të ishët konë da i televizion private, kishën qit me titra, po është të kërë duje. Takti moda ma erela. Moda ma erela. Shqip, shqip. A të e përkli borë. Po, së kanë pas faj se dë se kanë kuptu hesh. Jo, jo. Duje, si dikur ti duje, u qua Albina me familjet vetë, pjuk në në qifteve, protes në s'mu do qiftet. Jo, motra vlazni, Zotë i ka kriju me zxedh vetë njerën për me kalu jetën, kur dojna bëhen bashkë. Ishalla, krejt e kanë fatin e mirë, po krejt se kanë. Ideja e kongës duje ka qenë se nasi shqiptar traditën matë mirë e kena rujtjen e familjes, vlerat e familjes, vlerat këmtare, gjitha këto me radhë. Po që normalisht i mrena një kongë për 3 minuta që sidomos Eurovisioni ka 3 dhe asë nëse kanë ma shumë, nuk mundesh me shkru ma shumë. Jemi mundu për mes disa vargjeve me i bo me kuptu njerëzit, fjalla sofer, mu përkthy. Vetë prezent sa jonë që jemi kongë gjitha të bashkë dhe konga, kush ka dosh me kuptu dhe thejbin edhe ma thell, e din mesajin e kongës. E ka kuptu? One për veti nuk e këm folas një ras me fmija se edhe gjatë kohë se jemi kongë atje, të në kongë jem kongë... S'kena fol me njëni tjetë. Jo, jem kongë shumë e emocionume edhe shpeshe në për intervista, bile nuk e din intervist dikun, bujari thët letë përgjigjet Albona thashtë jone nuk flasë. Se nuk më isha mu përmboj qaj shumë prej emocioneve edhe prej njerëzve që nga kanë shkru, e sidomës prej plët nonave që më kanë shkru mesajet ndryshme, që më kanë bo muni jashtëzakonisht mirë, edhe e kumendu shpesh herë që në momentin kër më kanë shkru gjitha të nona me fjallët matë mira, unë e si nonë ku morë përgjesi mi përfajsu nonën shqiptare. Babalor shqiptar, motra vlozër shqiptar, kjo konën ajo nashta maj mira e mundshme që jemi konë bashkë atë edhe është tamën aj mesajë i kongës. Kështë që bashkimi edhe kantar, bashkimi edhe familjar, kështë, bi gjitha bashkimi. Konga jonë është e për mosa matë gjana. I te galen edhe qiftet, edhe familjet. Se në pjesën artistikit, shëshimit, artistik të gjithdo vepre, ajo është e qëtë për shumë dimenzioneve. Kena mu këty pak ma vonë, kena me folë për hekat, po përmë interesant pak shijimi juj. Se është një ndjenë e veçanë dhe mu shtru tapeti koqë dhe në pak me qenë... Valojnë atë noqë. Valojnë atë me përfonë që të konë garkume. Ti me gjepës i e sotë. Albina 20 kila me gomë, onë 2 kila me gjepës. Njërëzit nuk e dinë. Ka ku borë, ku që nuk tisha anglisht dhe vëllë dashë me vëllë që kja. Që aty të mesoj që kërë këtë të thonë, një pesë shareni, para me ndonë që akëm hek, mja u kalëzut të hujve sofrën të avëllin. Kur na e përthajshin table with children. Table with children, anik, it's not about divorce, o pikon. E, ditë me ndonë reagimin, dhe tishë që mja për këthy, kur Albina kalëzut mesajin e gjyshit me përci dhe atë koti, e ngrot atë E kom thonë shumë tjetë, se ata e kishin gjetë me nga prekë me një pikë që asë nuk e kisha pritë me nga përmen gjyshin, se ma kishë bodi kush komend, krejt gjysh ato në kanë doshtë Shqipnin. Po ta shune nuk moj me dalë e me hi politikisht e me tregu thellësisht edhe kush u konë gjyshin jem edhe arsujem pëse e kom thonë, se nashta që tash i kom bo
20 diçka vjetë, se s'po kalzej se dani. Edhe, i ko morë vesh sot dosen, ku shukon gjyshi jem. Edhe, e kena morë me përgjithsi, jo veç nas, si familje që na dalë, mi përfatsu krejt shqiptarë të familjen tonë, po edhe me bo krenar gjyshin që atje ku është. Për që ata i komro shkurt se isha bohur. Ja, pet ma në mi bike shkurt, unë për këto se kisha fërderd, që ka mi bo bobi. Ka ndonë me një intervjist, Lak. Me një intervjist, Lak. Vish pak, najse ma fani se ishtina shqiptart me kop minimin e me koni. Edhe një intervjist, drejt për drejt, me një media të huj. Media konferencë, në Amsterdam. Edhe, po na pyesin neve që jemi prej Kosovës, gjithmonë na vike kjo pyetje edhe pak provokuese sane, edhe un pia bojë në vesës me shaj, leja babit, a din, mos folim na leja babit, çto çka ka me politikë çto. Po. Edhe vesa kur ja ka bo, edhe më tërën kuni ju thisha, mos folni se mikrofonat ti kena dhez. Po. Folim, e bën pyetjen translate i anglisht. Po. Edhe vesa, babë, më zga bëmi hi fjellit pak ma shkërë. Në kishë dojnë të në antë. Para me ndoj ishë intervista e gjoshta, shtota, në iseni shapibe njëri të gullja, pëtën edhe kë i një përgjizjes, jë damort, jë vena. Unë e këri e kësha kopë krytë. Kosova Shqipnia jë në damore vena, që është drejë që përgjë e damore vena. Gjeri ma shkurti. Ja e dhe ka më shkurti, më shumë më shumë. E kisha për të stu sa e të një anglishtën. Ja të mu të stu. Këm dhe është mi thonë, për këta ma fjallën du shpërgua glasë, di që a kishë bo. Unë e di, unë e tash edhe ma herë dhe me thonë vështirësit prej ditës pare. Vështirësit drejtë ditës pare, përmenda edhe pakës ma herë dhe me thonë ndimesa që është premtu edhe që ndështëta paka shumë nuk është realizu. Apo, në thoi zapë e thëmë, tapeti kuq me pillim u shtru, po pas taj u palu që e tapeti kuq edhe nuk u shtru ta mund që është duhet. Dhe me thonë pikrisht prej raporteve, mitësis, ndështëta e gjithë shkafit, vëzër bretanë kësaj herë se nuk e kam pritë që shkon i bashkë jo kështë. Ja, kam janë izbe. Kusë u pëzohet me tonë. Ju se, a jetë këtu, po du pak me prekë edhe këtë temën që më pak edhim, dhe me tonë. Edhim, dhe me tonë, unë edhi. Jëmë konë likurën e juj për ditës parë. Edhi qëfar vështërsi kini pasë, qëfar sande kini pasë. Në garo mu të akuj, idhim sanët pak ma në realitet. Edhi në realitet, po nuk po e... Asë unë nuk po muj me thonë gjithë shkafen që ka di. Për shkak se është etik, është etik e televizionit të gjithë shkafe. Ja, vishë di shka, gjithë mund, këkë në antripa, më këthy vishë më fani kështë. Kur pisha dokumente, jeni shku në Euroviziane, keni fitu e keni mu zhjepat pare, kukunon. Mi ju të regu aty në që, kur këthesh për Eurovizionit, këthesh e qështë, këthema, një kam e dhe. Qështë të këthesh? Fare ki gabim. Këtë e një blok minus. Po, vesh për të nështë je e mushme se në mani, në fani, kur të kreja shërmi të farë mirë ka. E shkrybe sa ka të me. Jena shkrybe në rëpërë. Se të repandon latriari këm vesh për kësë. Ka shumë, shëqyrë zoti, neve kemi rujtë gjakësëfëcim, neve kemi pasë mision për fasimin. Kur thamë mision, i kemi paluar apo skajuar anash të gjithë të sfida që i kemë pasë. Unë, be thame përgjithi shumë blotë, mbështetjen nga popli nga ka mbajtë dhe nga ka qëpë dhe e aty. Mbështetjen institucionale, zero. Zero, në të gjitha pikat. Në të gjitha pikat. Dhe këta e të bëjë shumë mirë, edhe qeveria Shqipërisë, e të në televizionin shqiptarë që televizionin shqiptarë ka qenë kërë neve. Por është i pafuqishëm për shumë gjana tjera. Vetëm të jep një shambull. Grecia është eliminuar në gjithësën finale. Konga Grecis ka pas 500 euro lirë që i kanë shpenzuar. Ta është mërë me menë sa në kanë dash neve për me shku në finale. Ma mirë se këtë dojë poplë dhe sa janë kryur obligimet nga shteti përgjecës. Mirë po, ne kemë pas mision. Unë thash, kemë pas një mbështetje shumë të madhe, edhe morale, edhe financiare, që e kemë bo, edhe e kemë kry një mision. Të tjerat, Shqipëria është dhezë kërë i mishku në finale, se të gjithë ka thonë, ta në shkujnë atës finale. Kemë pas komente, vetëm një sendu me të thonë, kur një antar i komisionit, i cili të lërsën me vendin e dytë, sfidat e para, se përmena valurimës të himë gjëna,
është promotori që nuk është dërzu kur. Nashtë atë kur na jemi dërzu, a ka thonë mësë dërzoni e si për para. Zhani Siko, ta ja venin e dytë, profesionalisht, dhe Delte Nesërmen, thëtë, popli është budala që votën këtë kongë, mere me menë, si ku kemi qenë neve. Mos flasë për këta të tjerët që janë marë me neve. Pa, di që na ka këzullë dhe na ka mbajtë. Gjdo deklaratë, si Zhani Siko, e mos t'i përmeni për njërë një skatë qaja pa e përmeni, fort se a i prej politikës, kalën universitet, kalën pastaj me full për astronaut, dhe kërë në gjoha që kishtë fullet për muzikë, ka emni në kërë farë televizionet shumë japin hapsirë, dhe këtu kam një kritik shumë madhe. Një gjoha lirë tu kam një kritik shumë madhe të televizionetve. Ti që si njerëzit e pathirur, jo kompetent me full për një këngë, për një familje, për një personalitet, është duke u bo domi ma i malë. Dhe aje, ka emnin, që shumë kam një aji, që ti në gjithë shka, e ka rëzhu, pësë nuk merë, Ron Gjinosi. Po Ron Gjinosi nuk e kondi që kështë në kryllë Akademinë e Muzikës. Ron Gjinosi ti ka dhonë mundësia në televizioni me folë për neve që farkon në profesojmë ne. Dhe du pëta thonë një stand tjetër, Zhani Siko dhe Kenga Duje i ka pas dy lufta. Luftën e traditës dhe kulturës shqiptare, që dominej dhe fitaj me popullin, kundër kulturave tjera muzikore. Po si bie ndikim një televizion, një media, një gazet, e një dirigjent italian i cili komplet në kundërshtim me rregulla vjen në atë festival. Dhe dirigjent publikun, hajde, piskapni. Ja imponon publikut me... Ja imponon publikut me mbështet dikon. Ne edhe kemë respekt shumë për Esa Lilin, por neve të cilë dhe në ka orë kesh për Esa Lilin, dhe kur s'ke mujtë me nëzirë një fjallë për dojë, ne edhe kemë një dhimë praqik. Që komë thonë më te për une? Mu më dhamë shpirti praqik. Ta shë komë thonë më shumë. Mi për televizionet janë duke abu, të jodhon shansa me folë njerëzve për muzikë. A ndrymë temë se po bëllë jesë? Jo, po du më ndalë këto. Mu më ka ardhë mirë, ku në fakt dhe qona dhe e marë telefonin dhe sërë postimin. Ta është na, dashtë e pa dashtë, dhe më tonë, është vlerësu, është i marështë, dhe më tonë, i Eurovizionit dire me Sadrona një shleu. Edhe fakt e shë postimin, dhe më tonë, edhe shë që duhet me votu për familjen Kermende, për Albina Kermende, për Eurovizionit. Kërë që adi që fa në djeni është, dhe më tonë, qift ironës, që kam bëri ka pas një sukses. Të zilë të zera të vogël që kanë qenë, prej natë që kanë folë, jo profesionalisht, neve nga ka bo më një mirë, kur për një herë, për një minut, 30 sekunda, bëshin 2000 komente, këndështi me ta. Ajo nga ka mbajt, gjallë, ajo nga ka... Nga ka shti... Bërë që 20 vjetë, unë më thojmë zip se dalë televizion më unë, ajo, ajo, poplim dalë, me i poplim. Poplim, poplim Allah. I lume e që është me poplim. I poplim, jo. Saj për këtë... Kërë poplim, mirë për ty të adi që i ki mund këtë. Kur vjen fjallat e artistat që nën kanë bështet, sigurisht që ka qenë një ndjenjë shumë e veçantë, sidomos me të mbështet një artiste si Rona Nishliu që i kam ri majat. One kështu, thëjsha, nëse na ja kalujnë vishë Ronës, na jena fitusa, për dinë se ta një Rona dhe vjetë harruet. Ja, i gore se... Këm shumë respekt për Ronën edhe në për gjdo intervjis që na ka ra pytja, se shumë herë nga kanë pytë cila me ndoni që ka qenë konga ma e mirë e Shqipnis, na e kemi vequ Rona Nishliu. Një pse ka arrit me qenë e vetëmja në të peshe, por për kongën që e ka marë, për veçantinë e saj e gjitha me ratë, se veç një Rona kemi pas edhe e kemi. Ligje fizike, ligje që apë dionë, kush këna na që nalë. Aja se është normal, zdi që apë në atë. Ja, nuk e kemë sinu. Edhe shumë artista tjerë që na kanë bështetë, se tut na me nismi përmen me emra i me të hotri dikuj, për tash së këmë qare, Dafina Zeqiri, pri fillimit ka qenë me një dhe. Na si familje kemi favorit Dafinën, se nuk ngojna shumë këtë muzikën e... Ta. Përveç Vesa është bu tjetër krejtë. Unë se mgaj. Unë, në ka mbështet për filimit ashtë të ilatë, më sëmë e së më imi me të bërë që kërkujna, 50-50. Në ka mbështet për filimit, ka qenë Jonida Maliqi që vetë
e ka provu këtë rrugtim. Aurelia Gaçe që ajo nuk kam nevoj me nisë, veç për Eurovizionit, se ajo... U qaj kemë me njëzë me juve. Ajo për i fillimit ka shbo shkri me gjata. Aurelia edhe ku shkry ke kundëri, Aurelia e merë ke pozitimin edhe e shkry. Që që Aurelia... A përshem sushi? Sushi, se është dhe vërdit, të gjithë artistët fillu prej Kosovës, prej Shqipërisë. A ta në shumë, më të më ndukë këtë. Me në pasroa neve në e sajnë në përmë. Terite, më starojmë pa e përmen edhe Dardonin, Dardi i cili në kam mështetë. Edhe pjesa shqiptare që është në muziken botënore apo evropiane, në kam bështet. Ajo neve në kam bajtë shumë. Ajo në kam dhonë shumë stimulim për me qenru dhe im pikin e fundit dhe në dhonë maksimumin tonë. Albina e përmeni venin e 5 e ka për shaka, si familje kur se kem sënu venin e parë. As venin e 2, as venin e 3, as venin e 5. Neve kem prit një rezultat të mesëm, mirë po, qëllimi jonë u konë këtë dikën tjetër. Qëllimi jonë u konë që muzika jonë, kultura jonë, muzikore, tingullu jonë, dhe për tej. Ato e kemë arritë, kështu jemi bindur 100%, jonë rezultatet... Qëmë nga para që ti e parë? Mbi gjitha përpos kësojna e bukur, ka qenë përshkak që është në historinë e Eurovizionit, hera e parë është komplet një familje. Nga ka fërë nga fërë shefë, nga fërë nga fërë shefë. Po kërë që kemi shku, lakë, nga kanë pyqë. Pash ma herët mesonjës që nga kanë orë se cilit njërë individuale, ta dhonat... Ato, në kanë bajtë shumë. Nuk e di pse jashtë që ditën, jënë që ditë faktikështu, kanë shumë fenomen. Po, dhe me thonë, komentatorët në për pripartë edhe në Eurovizion, ka pas raste që në për x shtete, fëllëshin vetë me veti, ta shushek vetë me veti, ju për me ato tjetërin që e kanë pas anash, edhe ishin qysh është e mundën që fmit me prend skenë, a thua është vlau, motra, nona, baba... A jem për një me? A jem për një me, për ma i jena... Ka pas një dyshime. Kince. Ju po, kanë mendu që veç emrin e kemi... Në kanë dimu shumë, muj me thënë kritiken, lirësirin muzikore kanë dimu shumë kërë kemë bo Amplagun, jemi vetëmi shtetë, prej 36 shtetëve pjesëmarëse, që ne prej me Amplagun e kemë bo Amplag. Kemi në qizu me mikset live. Të gjithë të tjerët janë prezentu me studio. Neve, ajo në kanë dimu shumë, se prej me në kanë po që nuk jemi të bajgare, në prej me kënojmë, prej me e bimin instrumenteve. Jemi konë original. Jemi konë original, kemo shumë kritikat mira. A di qka është një e mirë, dhe më tonë që të na e din, dhe më tonë krejt bota e din, veç që në atë janise, duje, si dikur ti duje, a dashi ti ruje, si jetë, që më njëre nata finale, dhe më thonë, nata gjusë finalja, kalonit porta tona edhe unë i shkruj më njëre Albinës, dhe Albina edhe atje është gjendje e gashme më njëre me ta këtu vojsin. Vë, plap, vë, fajmë diri kjo, fajmë, lap, jo më zuhëm sa ka këtu. Edhe në gëtë ashtë, mu mesajë jem. Shqyrë që jetë zru vetë, nuk jetë zru me bota. Me ka bashkë një efe. Jo që rëzut një herë, tri herë në rëzut një jetë në vend. Në ka se cu shumë. Prova, do me thonë, se atje u dashke mu që zutë e herë e bovë, kur më zë për jetë u, në shtatë më nxjesë, se ti e ke posë gjysën e ftyrës të grimu, ne? Edhe shkesha flesha në gjysën, që shtu posë ko dertë, edhe... U dashke mu bu gati te për heret, edhe provat të anëshën... Për shdo dit. Medal, si kur medal para live, para publikut. Jo audienca, jo një fotografi, jo media ta nejknej. Kur si dishe me qka mu nëshmu përbal për gjatë ditës, edhe u dashke me kun të regullum. Kur shkëshim atje, diri sa u veshëm, diri sa vishën me namorë, me shku me bu proven, edhe Albina e ka pos outfitin e njejt, vishën e njejt. Hishim prova, kjo krejt normal, sa aty i ke pos... 15 sekunda fore me dollë më pozicionu të i në skenë. Zdole, shkën për është performanta. Mja bo kamires me dollë, ja ba të para se me dollë. Po edhe me ngon. Po edhe me ngon. Ideja konë se provat e para jem konë të vetëmi që jena dollë pa regullu. Po. Vishë i kom blizë flëk shtu nëse në komentet që ti flëk të bërni kështu se i ki keqë sane. S'kena pas një uri që duhet me konë të regullu. Ne, na të shtë natyral. Veshjet në kanë ndryshu dë sane...
faleminderit sa ime, se vit sa ime ja ka dit edhe për Bajram e nejtë, si ka roqa shto puna. Se jo në konë krit të... Sa ime ja me që të punë ndurë, dhe usi. Të organizume do veshje tjera alla, po me do kërkes atyne një au para se munis për Liverpool, sa ime ja u dasht veshjet e paracitjes me na i bo komplet treja. Edhe e po sa ime ja që pëdal, une pëdal shumë zë. Adinu u dasht me ndryshu diçka. Unë provat e para i kryva mirë bol. Tash, një ditë për para, me datën 10, në me të 11, kishim e dalë gjusën finale. Sa imi a erdhe dhe ma pruni atjeri këne punu me krejt, edhe i këgja i ranë, edhe tani një sa dhe fljokt edhe një bisht. Këto, këgja ranë, u bënën, do me thonë 20 kila veç të. Edhe kur provë me dalë shkallëve provë në parë, bum, të urdzova, a nashta i kom pas dhe gjuse dhe mu ka duk që krejt bota e ka morë vesh që urdzova, pra pas kjenë. Botët kom pove. Edhe, thash, a thu që ka bat mi ju thonë që urdzova u vrava. Thash, më spëm ik, prova. Qashtu jëmë që u kom dalje dhe umë ka ardhë me kajtë se unë u vrava shumë, se ra shkallëve, mikrofonin e ndorë edhe i vrava edhe gjishtat, edhe kamën së disa vene, edhe veç ka marë frimë këm dollë. Tash, prove në nëmbramje, une jo derdin shmeknu, po që më sportzona se diçka ndodhi me pantolat një. Edhe unë u mënova me dollë, bërë bëllë mirë shkallave, s'pët kalëzë që shkom hecë, shkallën e tretë, bum. Po gjysh më zli kalëzë, prova e fundi të konë, prova e fundi të konë me full publik. Me full publik. Edhe imaginon që atë dhimë që e kom zero në fillimin e kongës. Kështu, prej shpirtit e kom zero. Edhe fillim të dhe... Prej shpirtit ka dojnë. Kur u thash kjesu në kënën kongën heq, edhe veç ashtu jo mojtë, unë jëmë konë mas Albinës me njerë. Edhe kur u rëdzu Albina, veç e kom... Sa aty një ekip gjigonde, edhe kritë nga ishim për mas, qa është mosa që e kishin të jeni fare emergjense kërru kërru. Ka të u konë, dina e shpejt vazhdimisht. Po dhe, aty u konë, amu, kjo urdzuaj, së sa ka të, ne, se pandullat i qkyti për s'ka dhe, edhe, vish kërri këm po ndimin, kjo bëjke, s'pëdu se, vish pëdu me shku në dhëm. E cës që arë jau aty në ata ishim pik me ja kontrolu komë në akona i ten. Që është mi u kalëzu, amu, dhe me dhëm, definitivisht, s'kem nevoj për emergjense. Por zot njëjtë në shkollë. Më të vërtet narsicoj, po pse ka ndodhur ditë kjo? Vetëm provën e parë na e kem pas, si tha Albina jemi dal pa rregullu pa këtu. Atje çdo sekond jemi për çfarë? Çdo detaj. Shë. Çdo detaj u kon me sekonda. Labinat, çdo provë, për pas provës parë, kemi dal me datën 2. Për mi ditë pika ku kemi ndaj në bin, që u bë për stage, u kon vetëm ata pjesëmarrësit teknik të se të mduke nga qa një 3.000, a zisa ju në komë. Neve, ju i kini po 2 koncerte, gjusën finalen dhe finalen. Mirë profesorë, ne i kemë dhonë 8 koncerte. 8 koncerte kanë qenë provë me publik. 3.000 dhe 5.000 vetë mërëma. Po për shak sa ata regjistojnë, regjistrojnë që me përdojnë qatë pavëse. Albona dhe i kësë pëdi, më kërë kërë jenë për i me. Thash, ma nuk pëdi, a është gjysën finalja, a finalja së sare, dalqët gjithë mundë, e kisha ndjenin e njëjtë edhe publiku, mediat, gjithë gjo, është si kur gjysën finalja dhe në finalja. Edhe tani u bom njëjtë dikur. Dë ditës, 5.000 vetë mrama. Bujore, se ke po ki emocione kur për delo, thash, nuk kam emocione si jënë bo njëjtë, mos pëdi. Bile, thash, kum haru kërë gjysën finalja. E bojnë pak duhet zgjasim pak. U vrejt të këngëtort, unë e kom pas si fenomen, se në gjysën finalin e 2 disem, në gjysën finalin e pare këna për cilë krejt, edhe e kom vrejt momentin kër ja ka njës live show, edhe ja ka njës mu transmitu, tash na i bdim do artista që për një me kam performu shumë mirë live. Kër dëllën në live show, u dreshen, i kapën emocionet, ca pet ty të nxen, po ata e bojnë një për me pas transmitim në ras se ndodhë diçka mës me dështu festivali, edhe dyta më trajnu ty mirë që ty mës me tani mas pëse e kiti një audiencë të i për të madhës atje, shdë vend që e këthej që e kryti ke pas të i për shumë njerës. Edhe me bu mja njës me menu që atë sen ty të dështëm performansa, na e kishim menin për shumë të shmenzir minilin, apo mune me mri sak në kohë, apëgjoj minilin mas pari, apo mune me bu mirë. Para me ndëti me pas edhe stresin audiencës. Ishala nuk kena reflektu shumë kështë negativitet. Shumë në isha me mojnë stabil bobin se e kështë edhe diçka, ta isha pet me negativitet. U qo
u qove për bona falenderimin. Edhe një sinjoni me një Instagram fake të më komentu. Edhe tash, une isha e mushne me dë njerës që s'mu isha mja u këthy, apo din direkt se dhe isha pëse mi u jep rëndësi. Edhe nisa, unë ja këtheva njoni të sani, ja këtheva dokumente, kështo dhe tash derti ma, po i kësha bo tak, ta krejt edhe babi me njerë në telefon. Albina, a për i fshin që ato komente se kena kur me full për këto seme. që ata për dhëmë edhe publiku që për në ndjekin sonte, për mënona pak me mojtat stabilitetit, se qysh jo me mund, që të mënena. Se dhe dishka do shka me thonë, se do portale dhe sene kanë shkru që na kena mungu dhe në prova, se s'kena pos pasaporta. Rënos pasaporta e Kosovë, se që kena prit me orë të tëra në për ambasada, për mos me hupas një provë. Nuk deshta me hinë ato tema, jo, se në për komente, në për rjetët sociale, a hi live, a qka do qoftë, harohet. Një emision e ka kohën e vetë, e ka shikushmërinë e vetë, e ka rëndësinë e vetë, edhe nuk është që kemi dalë na në për intervista tjera, jo. Për arsye që asë nuk përdu mu bomë në tënë me vetën temë i folë senet e njëjta. Pa. Kështu që publiku e meritan një sharim se përderi sa une me angazhimin matë madhe dhe mund vishin mesaje për i medjave që e ka numërin tem, Albina është e vërtet shumë shqetsuse, qysh provat finale, Albina dhe familia kënë mendi mungën. Përderi sa në gjithë ditë storje me disë Liverpoolit. Njerëzit që të dëshërojmë i ditë të gjona, Eurovisioni ka faqet e zyrtare për gjithë element, që thashtë ata i kanë të shkryra gjithë element. Mësarojmë për i medjave, jemi vlerësu si konga ndër 5 më të mirat. Se dhe medjet e kanë pasë lërësimin e vetë. Jemi vlerësu që ekipi maj përgjeshëm, maj ndërgjeshëm dhe maj disciplinumi. E kanë pasë një pytje për ekipin shqiptarë për vasu së tonë që kemë pasë në ledhje, të këty në komisionës gjënorë me leve delegatë shtetëve, i ka thomë pësejnë i ka shumë vetë. Në bëzërëtet e kemi qenë shumë. Delegacioni maj malë kemi qenë delegacioni shqiptarë. Po jo që ka qenë delegacioni shqiptarë, po ka qenë delegacioni jonë, që nga kanë përshtetjeve si dirë që s'pujmë bata. Po jo që ka qenë, nësë kemë posas një kamerë televizive shqiptarë, o, lëbinat. Shtetet tjera i kanë posë ka dy televizionë me veti. Por ne kemë posë e gjithë në malë. Edhe këto gjana, na tje kemi kalu me shumë sukses. Ato, si tha Albina, si shku në provën e parë. Ne jemi konë matë regullëtit, matë disiplinumit, matë përgjeshmit, edhe po, prej medjave kemi mërë venin dhe 5-nat mirët. Po, se zakonisht është folë edhe folet, edhe komentohet edhe është komentu edhe kjo, që është që kisha dashtë, vëqë më sëqarua, e tha Albina shumir, që na nuk kena mungu më prova, edhe pse kemi qenë, në me tonë, me pashaporta atë Kosovës. Për shkak që zakonisht, kur pëjton diqka në Shqipëri, kryesisht të nëtojnë këta e mërën në shtetsin e Shqipëris. I mërën pashaporta të Shqipëris. Ju nuk keni pas asë njën i pashaport Shqipërar. Jo. Ljab, nashta, aja që kena marrë në thu pak rrugës që në ka qitë për toke ka qenë qështja e pasaportave Shqiptare. Për arsye që takimi i parë me RTS-n ka qenë kjo tema kryesore që pa pasaporta shqiptare s'kemi ku me lëviz. Mas pari, koncertet ma të rëndësishme që ishin në Spanjë, që e kemi hup Barcelonën dhe Madridin, s'kemi pas mundësi as me mendu me pasaportat Kosovës. Edhe kjo ka qenë, dhe me thonë, pika e parë që du të mu zgjedhë. Na ka marë shumë ko edhe shumë energji koha deri sa i kemi bo gati gjitha dokumentet, i kemi dërzu. Shqipnia e ka dit, ata që miren me këtë qështje, e ka dit që na nuk jemi banorë që Shqipnis, por jemi të Kosovës me një përgjithsi që përshkojna me ngrit flamurin këgjëze. Edhe momentet e fundit që me na qitë për toke, një avë para se me fillu koncertet, në kanë thonë ka probleme me dokumentet, ndërko që dy muj kanë pas komu marrë me dokumentat tona. Edhe neve kjo në ka lodhë, në ka qitë për toke, edhe 3 ditë ma ere që kjo ekipa jonë, produksioni jem, Evaloni, jonë marë me koncertet që pa tjetër dhe ishim në pas neve në koncert si Polonia, Izraeli, Amsterdami, në kanë që ftesat të veçanta, prej Prishtines, mrena ditës jemi shkun Tiran, kemi apliku për Poloni, për Izrael, e imaginaje dhe disa i kemi bo gati dokumenta që ajo zonja që punaj këtë këto certifikatat e këto nisi me na njofte dhe e po që farë zori kena edhe në alëshej këtë gjdëdit për ndo këtë i lej këtë gash me certifikatat tona se muj me thonë që parë ku keren ajo prend e kap këtë stres ndo këtë edhe ato se dike për qka jena të shku edhe do me thonë kjo na ka marrë një energji shumë të madhe si kur të kishim dit në fillim
nuk ka pasaporta. Na prej fillimit i kishim organizu. Barcelona ka dasht me ngrit këtë çështje, na i kem thonë, jo, nuk është në interesin ton me dëmtu as shtetin shqiptar, as mi alon fajet kërkuj, as kur gjelet mbetet në përgjithsin, në ndërgjegjen e çdo kujt që ka pas me na, ndimu me diçka që... Jo me na ndimu, flasim pak ma mbyrë, ma mbyrë zëtare. Thash, kur tham zero, mbështetje, për institucioneve shqiptare, e tham me përgjithsit plot. Ata, me mos veprimet e tyne, në zbatushmërinë, kushtetushmërisë dhe lishmërisë e vetë, neve në kanë dëmtu te mase. Por, familia dhe une, nuk jemi marrë me prezentimin e pasaportës në Shqipëri. Unë kanë prezentu kombin. Kombin e prezentoj me pa pasaport dhe pa pasaport. Vetëm dy gjona du të bëjë ditë. Që Izraeli për 24 orë ne ka po vizat. Me pasaportat Kosovës. Dhe Shqipëria nuk ka gjetë hapsiren dhe mundësin që ka pas obligim kushtetuz dhe ligjor me na pajis me pasaporta. E gjithë kje për faktin, në këtë rast që shqemi tash Kosova, se për i një anorin nuk kem nevoj fare, asë nuk i dypë kush, me në mbështet që neve mos me ladru mas vizave. Besëni që neve kemi arxhu shumë energji mas vizave. Apliko për viz në Poloni, apliko për viz në Izrael, apliko për viz në Angli. Ne ka morë Angli asadit. Po, edhe për Angli, për me shku në Liverpool, kemi qenë rëzik edhe disa. Disa tjere, të kipës kemi qenë rëzik. Për faktin se nuk në kanë mbështet institucionet që kanë pas përgjithsi ligjore. Unë nuk do të merë na me ta, ata që shkofshin vofshin, neve kem pas misionin tonë, e kem kry misionin tonë, mirë po, është tejet e rëndu se ato që ka shkaktu gjasë e rrugë. Shumë në kanë marë energji me me zbëtë dokumentacion. Edhe më shmija është e krejtë artistat vala fashogur me njëjtë në sanë. Po lutëm e që këtë vetë të taketë dhe Kosova të vetë. Dhe është zotë, që kështu u përfalë që... Veshlap, hajtë vetë në ashkën i apet. Hajtë vetë në. Po se dëtë në... Po se dëtë Kosovë. Po... Dëtë Kosovë. Kur s'moj me thonë kur, se na jena një, po me dy shtete. Ta është se di, se asë ma pranën, dhe që është zemra me thonë se krejtë e nina vetën shqiptarë, po me qefin matë madhë e kisha marë përgjithsi me përfatësua dhe Kosovën, po me një kod tjetër. Jo sëtë për arsye që nuk duas me para gjyku se Kosova hala nuk e ka provu këtë rrugë, po si dy shtete, si Shqipnia, si Kosova, nuk jënë të gaqëm për me marë me quni artist, me ja plëcu kushtet, qësh i plëcon kushtet artistave tjerë, që ja kontrollojnë edhe gjumin e mos flasin për detaje tjera. Këto dashta mundër lidhë dhe këto tash përdu me folë të kjo qështje. Cili shtet ju la për shtypje që i kishtë tretmanin ta mon shtet? Krejt, për po Shqipnisë. Krejt, po në kanë tregu dhe artista tjerë, fatkesisht që shteti Shqipnisë gjithmonë kur ka shku e ka një vetën shumë dvarëfën. Ka pas raste kur kanë shku që asë stage, asë kur gjësë kanë pas. Shqipnia për herën e dytë ka pas rastin me bashkëpunu me një prej kompanive ma të mira për stage dhe për paraqitje, Sasha Jean Baptist, apo nëse zgabaj, e kemi marrë ne edhe Angela Peristere. Ndërsa viteve të kalume e ka një vetën të shkret, se s'kanë pas në bështetje për me pas një sken që shduhet me një vetën të amën artist, që shduhet me një artiste, se do mësë kure merë një përgjithsi tilë, po që na ja kena dalë me forca tona, po anën tjetër edhe njerëzit nga rëtëshëja që janë caktu për me punu me neve, delegacioni, kena pas fat që kena pas të mirë. Se nuk mëj me folë për këngëtar tjerë, për artista tjerë që kanë pas edhe delegacionin e kanë pas të papërgjeshëm. Na kena pas fat me dësene, edhe sene tjera jena munu... Kena pas edhe kena punu, se tash me hi me këshyrë kur sa puna që bu për 5 muj, unë nuk gëdzaj asë më këthy ma se me menu. Po, se cili shtet e ka pas... Në produksion të albines me hi, veç Eurovizion nuk onë, gjithë shka, kitë lovet i nuk onë për Eurovizion.
Aty ka qenë një ekip shumë e madhe që ka punu. Jo, po, organizim... Unë e di, kom qenë vazhdimesh, dhe me tonë, unë e di, dhe me tonë... Ti e me dhe zhë. Po, e marë që Bujar, a e bo, po, Albini që nisët mi marë që tarë se jëm rrugës kombi që tarë halës kom ri, po, a thu më shedet lokali në ora 7, ku a dhjus moj, që më të të vjetë Albana, me këta dhe unë e kom jek. Jo, jo, unë e po plasë për gjithësi, dhe me tonë, që njoni ish rrug kombit, njën ish këto, tjetër ish në studio, ish gjithë ka qëpërndam, dhe më tonë, ju si familje, dhe më tonë, për mi kry pun, dhe më tonë, shumë shpejt. Atë kujtuat rosti, kur u takum, një ditë para se më njësë për Liverpool, që do ashta me hongër po akë buk të restorani, dur të mudrit, se kisha haru me hongër dhe buk, plus stresi që e imaginoj isha vetën që halo kur gjithë s'kom bo gati, se na kish marrë energji shumë se në tjera si do mas veshja, ju e dini vetë se gjdo javë të bjen me dalë para televizionit edhe sa e fështirë është me menu vish për veshje, qëfar energji e ta merë. E le mona ditë e fundit që me të vërtet kemi qenë të shpërndam, dikush atje, se cilin që është Prishtinës, u kon dikush prej neve, të munu me imri e tash, gjitha. Unë që ta thash, për të e marë parasysh dhe me tonë këta në tjetër, kur sërë ke bujari, ku të une, e limo me him në publiko, me him produksion atë. Qërë dosje, ka që ka, që të palu, zdysh asë kam janë, zdë me thonë, përse cilin në konë sanet e veçan të akto aplikimet, bla bla, se më stina ne. Ne, se bre më sjet e viza ka per. Në konë të i përshëm, amu që e përmene organizimin e shtetin, unë e vishë një sen, që am kalon të i përshëm për shtypje, u konë Izrael, me dit me respektu artistin qatë shumë shtete, sa që mja jep primatin artistës që e përfacën shtetin, ajo ka që një vojzë e rejnë, 20 vjetë sa unë akun, ja jepën primatin në pri koncert, e u dhe që komplet koncertin, dollë foli para krejt artistave, ja bënë një super prezentim tapet, i dhanë vëmendje, i dhanë media, i jepën përkroje, në të naon, dhe me thonë, ti e shishe, e nishe mrena vetës, qëfar pjedestalje dhe qëfar respekti jepshin artisti që e përfacën. Institucioni. Institucioni, e limon njerës, se e din rëndësin e një festivali si Eurovizione. Unë jëmë pajtona me këta, edhe pse kisha dasht për e manë shambull gjithë shkafe, një herë për gjithë mënë, ndërshëta më ardhë të na, edhe për gjithësit të shqiptarët, që nëse bohet diqka, ajo është të kryme për fundume. Leje, edhe jepja motivin edhe përkrajen të takë qënë deri në pikën e fundit ku duhet. Pa e marë shemë bëllën konkret, jo qeni jo, për s'kena lënë zjetër për gjdo se cilin artist që u konë në Eurovision, që se kanë shajt, qofë për prezentimin, qofë për kangën, qofë për këta, qofë për këta, para se mi anisë gjithë shkati. Para se me shkua tjetë, me tonë pri momentit për zgjedhjes. Dhe gjëmë një tash, a është që të thejnë komplet kështu, e pas në masë andeje e thyme, dhe në shku me prezentu shtetin, diku që këta të kanë thy, dhe më thonë, dherin pikën e fundit. E ishala, herë dukur do në kemi mu mbush mend, që kemi pa marë parasysh, fitaj, e fitaj, që shdo që e fitaj, fitaj, po me pas një mbështetje, pri krejt njerëzve të mundshëm, dheri sa ta kryin paracitjen edhe prezentimin. Kur kryet paracitja e prezentimi, atëherë mi anis me folë. Atëherë mi anis me folë. Po, është mirë. Po, du të më mësuna që në fakt, është e jana mërë burë, nuk është e kërkuj tjetër, po është e jana. është e shtetit tonë, për prezentën shtetin tonë. Nuk e për prezentën shtetin tjetër. Për marim shembul vitin e kalum Ronela Hajatin. Unë edhe me një intervjist ma herët e këmë thonë se kur është diçka e pranoj, nuk jam e stilit të Ronelës, po e përgëzaj e qmaj për guximin që e ka si artiste. E ka fitu, e ka bon namin në përkrejt Evropen, veç na shqiptart kena dit. Unë nëse isha konë vend Ronelës, besëm në ashta kisha hek dorë prej muzikës për jetimin që ka mujt me psu Ronela prej komenteve. Edhe pse asaj ajo ka reflektu që nuk ja ka ndje as pak, sa ajo me të vetën, halaja she hajrin koncerteve që i ka majtë në për Evropë, e doj njerëzit, e doj njerëzit, ka kriju kontakte me njerëz, ka pas sukses, edhe pse s'ka shku në finale, apo? Në finale s'ka shku, po ajo halja së dekorën dhe shta suksesin e Eurovizionit që e ka përjetu vitin e kalium. Një fakt shumë interesant është që Hina u shfaq konga jonë rjetin YouTube të Eurovizionit,
2000 komente, krejt huj, asnjë shqiptar, krejt komente pozitive. Edhe na një aty këtu, na një koment negativ, kur isha shqiptar. Jo, ata du dhe që. Dhe bedet me kështu gjumë në gjumë të vetat. Për me të vërtit, ta themi që kanë qenë duket një 12 vetat. Jemi me një fazë, po më duket kështu si popull që e kemi të është frizu rjetët sociale për me... Me nda atë mlefin që i kena atë mrendshëm, e kujt ja gjuim, hajt kush për denë atë në qëtë. Më stalëshej edhe se o bo edhe viral edhe në TikTok dhe më tonë miria që të okonullur miria. Tha, ku e kështë që zëti, në pikë sa bojë, më që, edhe me thë, edhe me shkru komend, vdekësh, sëtë, nuk e di, tha, nuk e di, tha. E para me do, a i punët vish me kalu, pezojnë mjerien tonë të respektuar, ka mujt vish me kalu, qashtu edhe mu mujt vish me më kalu, tani, a diqa me e keqja, u mojnë follow me më shok, edhe pse unë e pak kom, a pet, faleminderit shumë se pak kom valojnë, se nuk jo mësu me pos shumë komente negative, për ka njësë me mamon pak kjo. E kem përbarë se edhe në shumë intervista e kom thonë kritika e mirë fillt nga bën me korizhu vetë vetët, edhe nga ka një mu, kritika të mirë fillt nga ka një mu. Kjo për njët, kjo së për njët, edhe i kemi i bosë edhe normale e kemë pënu. Mirë për, atë e se thash në fillim, televizioni ka shumë mundësit madhë. Televizioni me adhon mundësin dhe dërvishallëve me fullë për muzikë është merë. Ajo nuk është problem i dërvishallëve. Nuk mjetë hatit e dërvishalli. Mu mjetë hatit e labinotit e përja mëzim. Për kush është daj? Qa ka bove praj? Kush është daj? Se kur fletë vetëm besiri, besën në zëtë që e ndëgjaj me vëmendjet ma dhe që ka përthot. Vetëm besiri është profesional. Është profesor i muzikës, është kompozitor i disa kongve, vepra artistike. Dhe ka thonë, Albina është për një diapazon ma gjon, nuk është kjo kongë për revizion, ka gabu, se nuk e ka ditë qëllimin tonë. Dhe kemi ndimin kundër dhe kritik nga njëri tjetit. Por është profesional, dinë që ka pëthët, diapazon i kongës, kjo, kjo, kjo. E jo hajë dërvisholi, atje, qështë për temin një, atje. Dhe kërë është kongë, është kongë, qështë e dheke për kongë. Hajë dhe baba jemi leje. A për shumë shumë mushë. Ta është dhe me dojtë se une e kam shumë shokës dhe mikë mirë dhe nga ka përkro shumë nispetare i Eurovision Kosovës. Edhe une kam me bisejt, kam zëllë me shkrimë, kam bisejtër me ta. Dhe i kom thonë, Eurovision Kosova dhe është zotit bëhat edhe lutën për Nisan të bje në dorë të mirë. Urojnë, nuk ka një zë rukë të mirë, nuk ka një zë rukë të mirë, zë unë e thëmë hapëta zonat, por urojnë të me rrugën e mirë. Ta është do të flasim për rëndësinë e Eurovisionit. Une e du Kosova tjetë në Eurovision, pavarësisht kush da të shkoj me këndu. Mi po e du Kosova me shku në Eurovision dhe me mbështetat këntarë që e qenë për para vetit. E para, e dyta, Eurovision Kosova dhe është zoti që kur më shkoj me imitu muzika evropiane. Sa do të mira që jonë? Unë e ka muzikën time. Eurovisioni është skena më e duhur dhe më e mirë e një këngëtari të një kombi të një shteti për me paraqit atje. Kulturën tonë. Kulturën tonë. Kulturën tonë. Dhe është, që është festivali maj malë, maj inalti, i këti loj zhonëri muzikur që neve këndojmë. Nuk ka më në botë Manel ku me shku një këngëtarë. Ska. Ska Manel. Dhe për këtë arsye, Kosova duhet me marë pjesë. Kosova dëshërejt mërë pjesë. Dhe është zoti që të shkoj real, ta marë njërës të minë ndurë, dhe din që ka me parasit që atje. Nuk është që shka thonë edhe vetë Rora në Shleu. Nuk është më rëndësi numërin tabel. është më rëndësi që ka përfaqësën. Dhe këtë unë kam dëshirë edhe Eurovision Kosovës të juroj sukses këtë rukëtim. Besoj që kam ja dalë, e që inshallah nuk na, për të vërthëm shumë hapët, inshallah nuk na i organizojnë në festival, si kura i që ishte për i sëtet në ndojnë aty, të jam i tekstet, këto që, jo, jo, du të me ofonë trup, dhe që, unë jam që 32 vjetë kam shkri jetë muzikë, dhe me dalë, të shkri të më shkri të ta mu, po unë përbëj veprat në laja,
me gabime të mbërësisht. Aja ka për qatë detaj momit? Aja ka për qatë detaj momit? Unë për nashë po për jemë. Aja shë që se kena lirin e shprejhje sasë në familje. Apo shprejnë, shprejnë edhe ju. Jo, jo, momi s'pët le më shprejhë. Momi që këmë thonë nuk i nevoj me full, vishë më bëjtë. Momi s'pët le, neve nga kanë kritiku dë, e tash e shfridzum me misionin e lobit mi qitën, atë se une, a peshe lapë që të këmë thonë për qa s'kena dollë diri qëta të një. Kërejt e misioni, këve është kritika, po më duke të dhe lobit ja bënë në pak. Këmë ditë nga shtatë me zgjerë. Jo, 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 që ju interesan njerëzve, a jetë këtu edhe balabacimi juj. E këmë ditë qka në apret, edhe fakti që kena mojtë shumë mrena që 6 muj, kuru kry festivali këngës, 6-7 muj, e një vjetë prej që kena fillu me punu vish, me kongënduje, edhe jena stërmë bushur që shpresoj që publikun më smena kesh kuptu se s'ka sen ma të fështirë se më balafaqu me konë ftyrë publike, me pas mundësi gjithë kush me të kritiku e me të kshilu, edhe ti më smë mujtë, se une për veti prej që e kom njës karrierën, une asë njëherë hala nuk kom dalë me kritiku dikën, ose me shkru një status për dikën, me paragjiku dikën, ose mushty me dikën. Ta kalzova momentin kër unë kom hi me komentu edhe babi më ka thirë në telefon, pse si kom bo këto sene, edhe pse nashta më ka vlu, na i herë shpesh me thonë, unë ka dhimt fjalla dikujt që më ka thonë, se sa dhe që na mujna mu paracit të forte, na e kena jetën tonë, e jem kështë dëdhem, gjdo fjalli, kujt dhe qovë që ta shkruna të. Po, e komajt vetën, se e kom dit që lëndona dhe ma shumë, edhe familia së më kanë lanë shumë me full. Po, ne, kuna jetë kone vepër. Po, po ne për tregoj realitetin. Fillimisht ta shkruj, po 2000 mesaje që e kanë kundërshtu atë tip që ka full, për mu ka qenë ajë fiturja me malë. Kërë i këmë pas për 30 sekundat 2000 komente. Nuk ka shonca të rike me doshtë krejtë, edhe atë sen na e kena pranu gjithë e cili me vete momentin kër kena vendosë me shku në festival, se te merë pjesë me një festival, një koncert ku ta dione, po kur nuk mund është me ditë se qka ka me ndullë mas asoj. One kur se kisha pritë që ndështë ta marim qasë shumë buj në Eurovision, nështë ta folë një Europë tërë për familjen Kelmendi, wow, im, qa u boha, ne i knej, po tash ato ndodhen, edhe në mesin e komenteve të mira, ki me pas njerës që nështa me komentin e ty në negativ, edhe me atë energjin e kej që munën më të qitë në dy gojtë me bomi anis mja u marë për bazë fjallë që a i thojnë. Po ato sene veqit të i kalën, kur e shemë bështetjen edhe dashnin që e merë prej njerëzë që të mushin me energji pozitive. Tash mja anis mi përmen, nuk ka shansë mi gjithë fjallë të matë mira, me i falenderu krej, one e di që u konë problemet që ato vota mi evë, se heshe në aplikacijan, njerës tona ka zeshin, s'ke pos shans njerë as me gjithë qysh me vëtu, se u konë shtjelt. Kanë qenë dhe mënyra të fështira. Jënë konë format të fështira të vëtimit, për njerës nuk kanë e këdorë, se dikush e lëshën telefonin les, s'po vëtë eqë. Edhe tash, qysh mi falenderu ti qata njerës. E ti balacimin vetë, se kom pasu dhe numrin e Zvicërës dhe me vëtu. Po fix, u konë shumë problem, si dhe mësë me aplikacion. Tash, asë nuk mund është me gjithë fjallë mi falenderu qata njerës, asë artista që bileone dëjëm që ditë për i ty në qysh në kam përkratë të isha ku këta adin, ku e pa në postimin, se smire me këto puneq. Edhe është shumë problem mi au këthy, edhe na si artista vish një detyre kena mas kësaj pune që me ju silë njerëzve diçka që ata kanë me vazhdu me doshtë. Një muzikë të mirë felt, një muhabet mirë felt, me ju kaldzu që pa marë parasysh sfidave që i kena kalu dirisa e na shku atje, na prapë se prapë jena knasht të i përshëm, edhe na jena shumë mirë njës për krej dashnin që i kena marë. Se vishë kërë i na këthy në Kosovë, që farë dashnin e na ka njep njerëz, edhe sët me kalu në rrugë edhe dikush vishë më këthy me të përshëndet, me ta jep një përqafem edhe me thonë që na keni bukre nërë, jena një shumë mirë, falimderit për krejt fjallë të mira, falimderit për që a keni qunë Eurovizion, një artist nuk ka diçka që e përmbush ma shumë për pës dashnija e publikut, se nam funditës për ata jem, as nuk jem për media, as nuk jem për profesionista, jena për publikun. Edhe mediat jena interesi për bashket, po edhe mediat me ditë kanë jare... Se unë e di që përshënë, po ajo është e vërtet, po me majtë njëni tjetrin, se unë, se qatë shumë ka sana me diskutu, unë me juve, me ty lapë këm folë se i kena edhe numrat edhe në kara me punue, njifemi shumë mati, gjitha këto, më kalon për shtypje dhe më ka bom unë i ketë që për të vike puna mu armi qësu me dikan, pse se nuk të kuptojnë.
Una stresin e performancës, se gjitha këto që ai kompost, nuk ka qenë vetëm kjo. Ka qenë se kur e kompo telefonin që nuk jam kamoj as mi kontrolu më rjetet e mija sociale, kur i kompo njerëzit e thjesht gjitha ato shkrime që halja sot, mas 2-3 jave halja më dalim, se qatë shumë kish pas, nuk kom pas kom i këshyrë. Më kap ke stres që së pëmëj me himja u këthy, artistave, kur më delshin, më hopshin, nuk më bëjke interneti. Edhe në fund, shkru një emision që ti i ke shku ma heret, e ke respektu se unë jam unu pri filimit me majtë shumë jenë me krejtë, edhe të shkrujnë që kryhet Eurovizioni, e kështu e më thashe që janë këto që nuk të kuptojnë. Nuk e kuptojnë në qëfar presion jena kona dhe na falem për shumë sfida e krejtë, po u kone edhe një sfit tjetër që si dërela shkollën e vetë, e ka mshel për një ku, e ka pos, nuk e ka mshel, e ka bashortin që mu nuk... E ka mshel një dy javë dhe të dashtë. Po, po, Albinori ti ka zëvëncu në dzoncat, po dhe për të ka qenë shumë sfiduse me punën e vetë e mu marë edhe me në dzoncat e tu. Vesa, studimet i ka janë. Unë e këmpo bërlët krejt për më duke, që të të këmpo bërlët. Unë e këmpo së një lapsi, vjetë një të studimeve. Mami ka marë pushim. Pa pagjes. Për mu më s'fëll. Për babi ka qitë ka fuqë. Babi e qishtu e nana, babi e ka bu fetë. Më s'fëll kjesë për të gomë. Jo, njerëzit nuk e din, popoli vishë për qita, qka jemë në këtë, se se cilë që u angazhu, sa të jemë neve, i kanë lanë punë e tjera cash. Për me rritë diçka, do të me sfidu diçka. Lëbinotit tashë, lëbinotit, Albina, e di si këtë familje e me kallim, që ta din këtë publiku më barë që unë jam dy të rrume dhe ndërhesje për punës, për shkak se menajmenti jam i të gondës Kosovës nuk e ka para pot një apërshim për këtë aktivitet. Po do ka njëra nuk shkojnë e Eurovizion në babë. E kam shumë punën, kam hu bedhe venjën e punës, po kam pas mision dhe kam kry mision në timë të sukcesës. Po, jem bëgjitha është parem. Edhe ma e vjaj, si një shqiptar sakrifikon. E imaginaj e edhe Adin, jo mërzit shumë kër babi më ka thonë këm jep dërheqje për i punë, se ditë e fundi kër në ra mu taku me familjartë, me bile skëmqare pa e përmenë, se më ka metën kry fjalla e halës tem, halës shqipe, qka dhe që bëni rune bujarin Albanën, këshëni jo më s'pjo vjen puna me jep dërheqje. Edhe Adin, metën kry edhe mas dujave, mami më thëtë, babi ju detyru me jep dërheqje, edhe kjo stres, qap. Për kunder faktit, babi të në duhet me falenderu Kristofe në universitetit. Po, vala. Mi u qumë, mi u falenderu. Menagerian që e kanë mirë kuptu edhe ma kanë mundësu me shku, pas një problem. Unë për e thëmë që dashtë e pa dashtë, dhe më tonë bujari, këtë razë dhe më tonë, është aji baba tipik shqiptar, që për fëmijët e vetë sakrifikon gjdo gjë një që është e mëndshme. Kështë që edhe kjo dhe me tonë, veç ju me konë mirë, veç ju se unë e di presionin që që ka pas, e di stresin që që ka pas, e di krej që shka vëllu që të përmërenda, po kjo është njëri që e monë pozitiviteti të kjo. Edhe mërenda e vunë, e asene po... E monë, po, na e kena babë, e kena prindë, sa dhe që nuk na e shprejë, na e dalojnë prej ftyrës kur dikush prej neve nuk është mirë. Babë, realitetin të fulli. A thash diçka të fillim që kam pas shumë ngarkes reagimin e tyne me publikun, se këta e në matri. Une më e balafaqaj. Une kam rrimi, thonë, Albinës, heke shkrimin, komentin, mirë po vetë kam vlu shumë. Vetë kam vlu shumë. Mirë po, ti më gje, unë presë. Dhe se cilit dhe gja kalëzaj venin, për në venin ku duhet. Dhe që ka thash, nuk o mora me komendet të Facebookut, Instagramit. Unë e kam shumë qartë. Televizionet duhet me ditë ku ja jepin fjallën. Ato e në përgjegjëse, ju personat. Bujar, më stavë. Edhe në këto pika, kur po kokë si hapsira që po flitet,
po qëllon dikush që nashta nuk është i thirën për atë pjesë, po po del tjetri që është i thirën për atë pjesë dhe pja të regan venin ati tjetri. Po, në thashtë, në fillim në kanë majtë komendet dhe në kanë majtë. Po, në kanë majtë komendet dhe në gjdo herë kemi diskutu, si dhe mas ma shumë une dhe bëjari, kumë thonë, lese po janë njerëzit tjerë që pja të regojnë vendin, është nevoja për një debat të shosh. A jemi të e diskutu krejt, jemi të e diskutu, atë është kruna Albina edhe familja Kelmendi. Na po e diskutojmë ta më një anisi me që hollet kë e merë me sportivitet në ajgare. Po për ma lapë se të qysh, që nuk du me të mush komentet në mision, këta ko kanë ardhë, mua në kuha në ajse. Se na, bitë gjitha, na jena shumë mirë, na... Kena qka me bo, na e kena pas një mision që njerëzit, shumë njerëz nuk e kanë kuptu sa me zemër, sa me shpirt, sa me emocion e kena marë këtë përgjithsi që kena sakrifiku gjithë qka. Kena pas debate, kena pas ditë mira, s'kena ditë më nalë të kesh, s'kena ditë më nalë të kajt, e tëna qëto sene, më ledhen dikur edhe nuk i qare pa i folë se publiku kërkan, sidomos prej neve që muj me thonë është intervista e parë që po dali me folë me letra qelë. Se muhabetet s'kryen korë. E përveç Eurovizionit ka shumë sene për më diskutu. Besëm, zotë nuk është diskutu para prakesh dhe me thonë qka kena me folë. Jemi ullë që to edhe për i beton edhe shikuesve se për shkak që qka kena me folë, qka të na vjen rjelëshëm edhe natyrshëm. Unë e kom kërku dhe me tonë që ko është Albina dhe unë e kom kërku dhe është ta shumë maheret para se me shku në Eurovision kom tonë kom qef dhe me tonë mi u pasë në studio krejt komplet e pa mund që me ka qenë dhe me tonë ajo kohë dhe me tonë që në fakt erdha edhe realizova intervistën të videoklipi që vetëm me pas një përkraje dhe me tonë edhe prej një kafe me Lavin, si Albin, si familje, edhe mi u të rëgu shikuesve që në faktikisht duhet me votu se kanga duhet po prezentuat në Eurosong. Po, më premtut, herë dukur do mas Eurovisionit, mas i kemi me pushu, krejt sandet të mërëshme, kena me ardhë. Kështu që erdhët, nuk i kemi pu me plan që të labi ka me qenë kjo, apo se ka moton kjo, apo të tonë kjo. Kështë që u gjithë shkapi më vdo kështë. Prej që jemi kësuj prej Anglis, nuk në karo qash me pëshu, se në morë me do gjona tjera deri sa u stabilizum. Këna ndruve në balim. Po, kemë ndruve në balim. A besën që edhe kongën nuk e di e këmë gu dyherë prej që jemi kësuj prej Anglis, edhe unisëm me orë për emision, ishkonën CD, konga duje, asë nuk e me nëjsha që kemi me folë, asë kur gjë, që atërë më ronë në vend që jemë të orë në emision edhe jemi për konga në duje, se angazhime vazhdimesh në ronë prej atje, tanë e këtër, pa po shu, pa... E përsërita 2-3 herë, se ta është mirë për publikun, mi thonë gjona që shë, ata në kanë po neve 2-3 minuta. Ta. Po, më të vërtet, është një rrëptimi i qatë. Si kam bëta 235... Se kam bëta 359 minuta. A di që ka të më thonë, a di që ka të më thonë ti, për të nxejnë sekunda, si e bëjkë kështu. 4, 3, 2, 1, hec, fillo. Me hec, me dojnë në skenë. Edhe Albina e para, pra e neve, bam! Hajde ka të qysh me dojnë në skenë. Ata nuk theshin këthore prisë, për masë. Jo, badja, s'ka këthore. Vëvaj nuk e di Albina o rëzu, po kërëna këthy, une nuk jëm rëzu. Vesa shenja ti kisha pos, ide nuk e kom sa e mbe fasu me vete. Qa kisha pos, une? Komen këtu normal e kom pos kretëzë, që ta se djathën, me djathën është, ta me kom djathë hajrët, vesa. Këtu, krejtë, në anë, tur, ti kisha pos shenja, qysh, vitë sa e në lodhë, a din vish një lutje kena pas me mujtë milo të esha të performantë. Si në tjetër, Lavinat. Si e në pas lodhë të i vesh njajta, të stëtët. A din që a keme e këna për bubrë? No, për bubrë. Ku pas më të mësut të një lakë? Dio vdit, me hongër vënë sy. Pas në dhumi po, për nej, se jove në parë vënë sy, jove në dytë ja këthim bukë e reqelë. Margarina dhe Reçel. Ej, heç, asë zdu me micit për para. O, s'ko me Kosovë, Ljarë. Shë, ka qërë për me të vërtet, jemi sfidu me diqka shumë pozitive me po që shumë organizohet një festival. Une, ingusa delegacion në Shqiptarë, dhe isha, na përfituin dhe e në porë,
po ku doj me gju festivalin? Labinat, kemi marë një shembul, një përvoj që kome konë nështa të njëtën krytem me po që shorganizohet e festival. Kene me pas një përvoj shumë të mire dhe kene me pas dhe me tonë një përgjithsi shumë matë madhe tashën bazë dhe me tonë përgjithsi për koncertet e juja, për performansat e juja, për dartsmat e shumë ta që i keni. Po vim drejt fundit për shkak se kanë kalu kogja ora sa përja, një orë t'i qka dhe me tonë, veç kemi qëndru as pa kërku marketing, as kur zonë një orë gjyëz, veç ka shku pjesën e kësoj natë. Po du pjesën e fundit shkurt kështo, me kënd o shëqërut, cilat shtete u botë mitësut, o mitësut bashkë me ta. Ndajtet i ndru dy lafe, dy muhabete. Atë kalzoj por, zutin, atë kalzoj drejt. Drejt për si bukita. Veqë shola se me krejt këna folim, ka orë një qëdi shumë e madhe, përveç me prezentusin e Italis, ajdo me thonë kështë të talesht e njëre. Ja, ka fol, se unë ato i kom po. Me shumë shtete kemi pas muhabet, fillimisht ma shumë kena full, ja ka njës me Spanjen, ajo Blanka Paluma u konë shumë e mirë, nga ka respektu shumë, Albinën si dëmës, vojzat e Austris, mëj me thonë, djemë të Slovenis nga ka respektu, djemë të San Marinos nga ka respektu shumë. Australia. Po, Australia, pastaj Neurovision ka fillu me Australinë, ka vazhdu me... Australia ka po këver kongën duje, ka qinë bjete sociale. Po, aje bile aje kënën zhondër tjetër krejt, e kishë qo shumë, nga ka pëlqy shumë. Me krejt delegacionet në përgjësi me dikën ka pos mua bete pak ma shumë, me dikën ma pak, normalisht ka pos përshëndetje me krejt delegacionet në momentin kër na beke mu taku, se u dashke me shku mu zëruan e i kënej procedura njona ma si të rejtore. Nuk e di, u konë shumë interesant, sa e ka pos me performu me njëherë mas neve, ose i dyti mas neve nuk pëm kujtohet, edhe tash 5 performancat, u ta këshë njona me tjetërën dhe të beke ty gjithëshysh me najt me të në për koridoret e arenës. Ato më të ajer një qështje shtetërure. Po jo të se ta shtalinit. Davidet, ma thjesht me thonë... A i da e kënoj Italia, me ga gja. A da Italia, me ga gja, a i ne me heqë. A i Kosova papa. Ajo që më ka bo më një mirë, kër i posh, së me të vërtet Albina ka ragu pak e shprejat vetën, së të mësë dhe valoni e shprejat, a valoni e shprejat, ta ma në tifozin e kongës. A e ka po me shpirte, me zemër e krejtë dhe ta një pak. Besën një gjomë, janë dikun 8 shtete që unë jëmë taku, kër i mi dalë prej salës, mas se cili, Slovenia, Kroacia, Spania, profesuset të një delegacionet, Australia, Austria, ku shukon tjetër kush... Ta që janë Marina, mujna me arru dikon. Janë tonë, adin, janë arë të onë, adin si kur mjë thonë, dhe pëse nuk këmë prezentu në, si lej krye familjarë, dhe shkërë, mujnë kënë qëllë, të kejtë medel, kanë thonë, baba është ma happy, se jënë konë i lirë, me të gjithë. Të gjithë kanë shprejt një keshardje, për na vjenë kesh shumë, pëse konë nga juve së gjërësu për shtetit tamë. E mas shumë Kroatë dhe Slovend e kanë lërsu ata komptarë. Australia, Kroatia, Slovenia, Sponja, kongën tonë edhe Izraeli e kanë lërsu pikat më të nalta. Dhe ju ka orë kesh. Po edhe diçka se publiku mune për me mërë që na artistat kanë të bojnë me punën e vëtimeve. As na që kemi përfatësu Shqipni, nuk kemi ditë Shqipnia kujtja e pikt. Ja, s'kej bëtë lidhë me atë punë. Edhe artistat e tjerë, do me thonë, që kjo, se njërë të tjerë mujtë, mos me kuptu po... Ata ka një vetën kesh, shteti i tyne nuk ka dhënë vota për neve. Na deri që ta shtregu... Raportet me shtetëve i mikon shumë mjena. Për përkrojen institucionale si shtetë që na kanë bërë me shkuatje ku jemi konë. Qka po preti se lërëson një shtetë tjetër kur ti se ki përkrojen e shtetit tënë që përshkon për përfaqësën? Normal. Ato jenë politikat e shteteve që s'munë është ti mu vlerësu ose me marë pikë për një shtetit tjetër kur ty shtetit jësë ka përkro me shku dheri atë. E ku lodhë me bo politika shtetit apo t'jep ty pikë një shtetit tjetër apo jo? Kjo qështja kejtë shqiptarëve dine edhe... Aje që është ma e mire e ke posë përkrojën e popullit edhe kërje këthy në Kosovë në momentin rrugë ndaqë në furës e ku dhe të nolesh, kanë më të afru njerëzit edhe Kosovar, edhe që kanë orë për jashtit, edhe të rojnë e të përgëzojnë, aje është ma e mire e mund shme që të mbonë edhe
s'kishka tjetër. Kudo që kam shku, më kanë njoft, edhe shpesh herë kam menu, haj se s'po mjojnë edhe kam nejtë shrirë, se një jetë përdeshme jam shumë e thjeshtë. Jam krejt njeri normal. Edhe... edhe jo, për i me, ka njerë e për shtypjen që nuk umë njohen, edhe vish kur e shot, dikon, a bën një foto se, o, a jeti Albina, se dhe më stash me flok, se diku shumon, men, halo, prej 2014 me flok shkurta, edhe i kanë ato reagimet, a mos jam Albina ju. Po prej që jam këthy, prej Eurovizionit, Mo, edhe në kërë të vëzit, dhëtë me nejtë si zuj. Këtu a me mision të te, nuk kërësh këtë duk të ty. Edhe në dashta me këshirë rrethin, a dhe na jo mira, e kom na i kërë, edhe një grupë për masë në kërë kështë duk të ju. Do me thonë, terë ke lavë, edhe a di shpa në dje një mirë. Nuk ka që më të bukur se me marë dashnin, dashnin jo, e, une, e masës të marë. Une që to e kom dashtë të njëtën. Kur të afrojë dikur ti nuk mund është me refuzu. Na u këthujmë prej anglisë, krejt ftofën. Edhe halo, nuk jena të mëna si gjendje me mirë. Po, ljopin e misin tjetër. Pa prej klimave për atyne, se ajo arena shumë e madhe dhe vazhdimisht fryke ato klimat, krejt u ftofën, se erdhëm me njëherë të mjeko në ambulant, u dash me bo fotografi, ishim shku të me rizëm. Po nuk mund është me refuzum. Unë e përdu për fund, kështu për fund, am ju falenderu se cilin për juve, edhe Albinin për e falenderoj, për nëveç anë ti, jo pa dasht me polojka, po valon bashkë me publikon, bashkë me kavan, pas sukseset këtë mirat, për shkak se ju ke qëndru të amon si burë, ofër vetës Albinës dhe familjet Klemendi. Për që falimderit për tëmë unë, Silab, përshkak se e di që ka qenë brapa juve e di që ka po. E pastaj, po i falenderoj gjitha ta njerës se dhe të kanë qenë rumë brapa tjerë që nuk janë po edhe që kanë qenë krah juve. Për shambull, tash, disaj kemi po edhe rjetës sociale, juve i rronë dërmen dhe me tërë nuk e arrut edhe e grimerit ja urrut ditë linje në 12 natës e shkut kështë që flakroni shumë pozitivë. Flakroni neve nga ka knoqë. Flakroni me kolegën e vetë, neve nga ka knosh energjin që nga ka jep. Po se cili njëri atë nga ka jep super energji, kujt për bën telefonin. Dhe, faleminderit ty Lab, që nga ke respektu gjithmonë, nga ke dash, nga ke mbështet, ke bo gjithë shka prej shpirtit e prej zemrës, faleminderit që je shumë i drejt për drejt, je shumë i sinqert për që ata je sot ku je, Je ka një mirë gjithmonë, se kishë frizut këshia të kërkujna edhe në shta kur ke ditë diçka për artista, që nuk është jeta e letë për kërkan, edhe pse jena ftyra publike. Falenderit shumë për tënat, one për duje, për du mundër lidhma se falenderove valonin duje, po vazhdon me jetu me qëndrën rekreative që valoni me një qeshor ka me hopë për fëmijet me Sindrom Down dhe autizëm, institucion i cili ka vendosë mi alon emrin Duje. Duje, bravo. Unë po e përgëzoj për çdo gjë që e ka marrë. Këtë rast tash po kthena prapë se më the, ka qëndru gjithmonë ofër, ka qëndru në temat ndryshme dhe me tonë edhe të kjo. Nuk ka gjë më të bukur që qendra me pasë pikrish emrin e dujet, që ajo duje më s'mu shly asni herë, po me vazhdu dhe me thonë edhe rukëtimin e saj në diçka tjetër. Unë, po e thëmë, jam me fatë që pse jam pjesë e juja, pjesë e familjes juj, pjesë e mitësis, pjesë e dashnis, që ta jepni, unë e di që për fund, këta janë, kanë me qenë të ju, kanë me qenë për atë dasë më sejnë i marë vëzë, këtu janë, për ju be janë. A kanë një orë për kora vina. Dasë më kanë mjë kolë njëjë, që shë kanë kolë gjithë mënë. Me disponimin më të mirë. Edhe disponimin. Vishë tash kur ti nusja duje. Allah i da kimi prit me minila po minila. Qërë me minila ndurë. Po që shëndet edhe po që këtë mirat e Zotit. Familjes të falendroj ty, por një falendrojmë shumë i veçant, një një herë për një milion herë për poplin të mërkullushëm. Zotit i bekuft gjithë shqiptarët ku dhe që janë, ja qoftë Zotit dashnin ashtu si kërkon nga jo që ka thonë duje një një tjetërin. I falendrojt një milion herë poplin tim.
Un prapë të më, ju dyjat më së ndalni, se Albina publikoj kongën me njerë si ardhë, ju dyjat dhe diçka të rej, hajde. Valoj, së pëdi ka me shku e lam, drejt për të kalzaj. Hajde, se hajde. Se që të i këm me, dhe që... Shola po vjen ajo fërë. Unë e kam fokusin tjetër, kur nuk e kam veç të konga, kështu që nuk është që kam e publiku diçka, nuk e kam planet. Shkurt, lutem, qka tha Albina me fëmi? Bashorti edhe që i kilonë Po, unë e kam si dorej në akademi edhe tashte prej vitit tashëm kismet kemi më uzgjeru alo ma shumë. Shkollën e ka, profesionalën për muzikë. Për shkollët muzikës, piano, këndim, gitare. Kush dhenë mi qukë vit me mësu piano dhe gitare. Cinderella shko kom tri, i dashur publik, për Cinderella Akademi, për fëmijët të juaj. Qajo është amplenia juaj. Mësën instrumentet muzikore të Cinderella Akademi. Në e të parë, së reklamë për të me bërë. Qërë, dhe qanë, për mishë... Na velopi në kena reklamë për bërë. Për mishë mi reklamë për bërë. Unë edhe njëre për falenderoj Pavinin për aromën e kafës që ma jep në studion e emisionit Një Kafë Me Lobin. Falenderit që është bashkë pjesë e imja. Për falenderoj Paul McLean Doj, falenderit shumë për studion e mrekullueshme që e pastron gjdo javë. Falenderit Melodia PX-it, falenderit Eriskomit, kompanisë e marketingut, English Language School, që janë pjesë e emisionit Një Kafë Me Lobin. Grand Dekore, Grand Flow, edhe tashme Grand Event. Magistralen, Prishtin, Mitrovic. Diçka e bukur, e kompletume prej Grand Dekorit, apo më mirë të them prej Shemës, që ne kemi filluar bashkëpunimit shumë moti. Tashme Shema bashkë me artën. Do t'jenë dyja që do t'a mbajnë këtë vend të mrekullueshëm që është një adresë e bukur edhe për ata njerëz të cilët fakt dëshirojnë me pas qoftë një fest aty, qoftë me pas një darsëm aty, apo edhe qoftë në një organizim tjetër, sepse vendi është adekuat. E shohim atmosferën prej atje, shumë musafir, dashum kënë, por mbi gjitha i shëshëraji dhe gjatë natës Aurela Gaqe e manishtëme si gjithmonë. Vende, qa që i bukur, asë ju në kamerë, nuk keni të e po që mi të e po në live. Gjelbrem, vend zotni, klasi. Cheers! Êshtë vërtet që në ambjente të ofër Prishtinës ka mungu një ambjent i tilë, edhe i uroj shumë sukses Shemës, se e meriton se cilin pun që e bën Shema e bën me shumë për kushtim. Është ekstrem detajiste, se gjithmoni në fjallë të njëta për Shemën, për gjithmoni me ndoja të fjallë, se pri me Shema, unë e ka ko që bashkëpunoj me Shemën për projekte dhe për hajnë gjithë familjare, edhe e di sa e për pikët është, edhe që ta është, ta e na jashtë, po më pëlqen njërë zakonisht shumë, edhe me nëzë përpres mi edhe mrena, edhe me pasi cilin ambjent që shka dojnë, edhe e di që krejt ata dasmorë që kanë mi pas në jatë si vjetë këtu, kanë me kalu që është mos mirëte. Tregon drejt, a kina i dotë këtu? Po. E kom, ma shpejtë që ti menonë. Ka për mrekulli, une nuk dyshoj në shijet e mikës time Shemës, cilën do t'i uroj gjithë të mirat, shëndet, i hec puna mbarë, sepse e di që Shema ka shije dhe qenë ka shumë bukur. Mendoj që edhe ta din edhe ta vlerësojnë këtë punë që e ka bo Shema dhe po e bënë. Një veni mrekullueshëm, ashtu që është dinë Shema e Grand Dekorit me bo, edhe është pak më ndryshe se që jemi mësu, zakonisht mi po salat këtu. Po besoj që ka pas nevoj për një sallë tillë dhe ju uroj punë mbarë Shemës edhe gjithë bashkëpunëtorëve të saj. Natyrisht edhe neve se do ne jemi bashkëpunëtor të pjesë e kësaj
salët që do të performojmë sigurisht në ajnëgjë të ndryshme, dozma ndryshme. Në ajnë data e keni ajo? Veç i kemi të prenotume shumë edhe këta kam fillu po mduket shumë mbarë edhe me kom të mbarë që me thonë e ju urojmë punë sa ma gjatë i shala. A fjollë një pytje kom për ty, a ishe marrë duhet nërë me Albonin këtë vend të? E kishim bob se jo? Shpesoj që e refuzon ish. Sepse se cilja hapi ose se cilja organizim apo event apo një salë t'il e ka specifikat e veta dhe ne shpesojmë shumë që Shema ka qenë me një kreativitet jarë zakonshëm që në fillim të punës e saj edhe qdo erë ma shumë se cilin investim që bënë sigurisht që ka me pas sukseset të mëdoja. Shema i takon gjenis bukur, po Shema është një grur shumë puntore, një afaristës shumë e sukseshme e Kosovës, e cilja për vitet të tana gradualisht e ka ndërtu një biznes shumë sukseshëm. Mendoj që i ka nevojit pse jo një ambient për të cilin besoj se Shema e cila ka punun këtë sektor i din nevojat specifike qëfar duhet me pas një ambient për darsma edhe për ahengje edhe për eventet të ndryshme. Kështu që na ende nuk i kemi pa mrenda, po besoj se që ky ambient ka mi plëcu krejt nevojat edhe ka me pas shumë pak improvizime që ndoshta duhet mi bo në sala tjera. Falim derit. Qatë themur në kolegët dhe shoqët, folën gjitha ato që duhet të flisja për Shemën. Unë e mbaj mend Shemën prej fillimit edhe si shta Linda është një zonjë e cila është shumë punëtore edhe të gjitha këto që i ka arritur edhe këto që organizimi që ka bërë sot me të vërtet e meriton. Edhe jo vetëm Shema në biznesin e saj, po edhe Prishtina edhe Kosova edhe i uroj shumë suksese. Po sigurisht që po, duke që është diçka e bukur, diçka me vlerë, diçka fine, diçka moderne, dhe si që thënë edhe zonjat nuk e kam parë nga brënda, por duke parë ato që fa Shema ka bërë në të shkuarën dhe po bënë për të bukurën, për dekorin, për dasmat, po besoj që po, ja vlenë, do ja vlejë. Në fakt, unë e këtu sot këm ardhë mja uru Shemës hapjen e biznesit tri për quj, prej zemrës, sepse Shema vërtet është një gru e fort, që ka shumë sens për biznes, një gru që të regon që vërtet kretë me forcat veta e ka arrit deri këtu ku është, kështu që jashtë zakonisht bukur, shumë diskret, misafir zgjedhun që ta manë me festu punën e saj shumë vjeqare. Kështu që i uroj prej zemës suksese. Une, në pytin e ju e kësha më përgjegjë kështo, i kom po, dhe më thonë, edhe para se me undartu, kom kalu vartë e mirësajt edhe normal falë bashkëpunimit që me Shemën e kam me vite, e kom një obligim që ta vizitoj nga njerë, e ka bo një mrekulli e cila normalisht që i ka mungu kërë i shtetit, po, si e përmene po dojevën, nuk i mungën asë po dojevës, asë krejtë qytetën në Kosovë, sepse ne, si estradë, mund të mburemi që në rajon i kemi salat matë bukura, në gjitha qytetën e Kosovës. Dhe po thonë, në cilin zdo qytetë që te e bënë pyjtën dhe shkojnë e viziton, salat dhe dasme dhe janë perfekte, a ka nevoj alo gjithësësi, unë për lutëm zote që të nader edhe një shema dhe një shema në tjetër, edhe të abet një shkallë matë bukur se shema, a kjo është një merkulli, sepse e kom vizitu gjatë punimeve, nuk e kom besu që kam i arritë, sepse unë nga njerë e kom edhe provokojshë, a e që a e të bua dhe që si kërkon në e ki eventet sa, mirë po shema është një gru shumë sukseshme në këtë lami, edhe përgjëzaj dhe urojnë nga zemra, sepse e dashtëm se dashtëm profesioni unë është a i atil që ne zakonisht, edhe gjdo herë jemi të lidhën këto, aty, edhe kështë që veç në pritë e mbarë. Lina? Po pajtona shumë afrimen që na veç e kemi dit ide në Shemës edhe veqa duna me përgëzu Shemën që ka realizu andrën e vetë edhe një pjesë të andrës tonë. Uroj që kome pas shumë salat ma të bukra edhe të jo, besoj që kjo kome qenë pulmi apremi gjithë kohrave, po veç sukseste për Shemën një gruës shumë të vorë. Ma i bukri në Kosovë për momentin, që më thonë është lokali shumë fenomenal, shumë i bukër,
Kjo sol definitivisht i ka mungu Prishtinës. Unë jam shumë e lumtur që vjen prej Shemës, personit parë që ka fillu me marë me dekore, atëherë kur ndoshta në Kosovë kërkush s'ka ditë që ka janë dekore dhe dasmave, kështu që i uroj shumë, shumë sukses. Më i me thonë me plot kuptimin e fjallës që ky lokacion, ky vend për gjitha ata që kanë me umartu ose qoftë edhe ndonjë eveniment tjetër që dëshirojnë me bo, jo që i ka vytë Prishtinës, po është qaq miri bom në gjdo detaj edhe me shumë shije, që odo është një gjaj e tilë me ndodhë Shemës mas ka shumë viteve pun të palatshme, që ka njerë kur nala me mendu të i tu i këqyre dhe vitet e kalume, qoftë për emisione, qoftë për eventet, ndryshme që i kemi ftu, Shema ka qenë gjithmonë ajo e cila asnjëherë nuk ka pritu, qoftë edhe për një ditë linje nashta me 20-30 veta. Kështu që më i me thonë që është një vend fantastik, një vend shumë që ju ka dashur Prishtinës, edhe përbesoj që ta shetutje ja nisim sëmë edhe bojmë veç kësi vendet bukra. Vendi besoj që prej pameve që pishohim, është i mrekullueshëm edhe jo vetëm Prishtinës, por gjithë Kosovës i ka mungu një vend kaq i veçantë. Plus kur i shtohet kësaj që pronare është Shema, të me thonë, aty... Realisht ka qenë shumë knaci të punosh me Sheme, për ato 7 vjetë ka qenë normal një eksperiencë veçantë, ka pas ko stresi, knaci e kanë qenë emocionet përzime qdo herë, mirë po mbi gjitha u ko një knaci se më fund ditës kur një klient është ndaj knaqër, ka qenë qdo herë privilegje dhe knaci. Sot jam rolin e musafires, është një ndjenjë shumë e veçantë, shumë e mirë, po ashtu Sheme si uroj nga zemra gjithë mirat me suksese pa fund. Një event me të ftuar, event special ku grand event kishte ftuar miqtë e vet. Pra nuk ishte një event që mund të vinte kushdo. Dhe sigurisht që duke qenë edhe kështu të vendosur sipas radhës që i kishte vënë vet e zonja e shtëpisë, është pak vështirë në fillim që ti bësh për vete. Por un kam diçka që e kam të lindur. Ja të bëj për vete, ja vdes. Ndodhi Duart Rokitja që në notën e parë, sepse unë e njoh Prishtinën. I di njerëzit që duan muzikën. Kam qenë në Prishtinë shumë e vogël. Do të them, ndoshta kur kam qenë edhe 22 vjeç. Kështu që e njoh shumë mirë publikun e Prishtinës. Shiko kë morën ata për të hapur eventin. Kam bënë mbar. Shiko, aty ku ka investim, aty ku ka dashuri për punën, Shema është shumë e dhënë në punë, se unë e njoh edhe më përpara. Kam qelluar në disa evente me të, është shumë e dhënë, është shumë e përkushtuar. Njerëzit që përkushtohen në punë gjithmonë me ta është mirë të bashkëpunosh, sepse merr atë që kërkon. Realisht kjo ka qenë një ëndër të cila me të vërtet u bo realitet. Tani, për që se kam besu që realizot, ajo kur filloj më ndërtu e kam besu, po derisa kemi arte vendimi për me realizu, normal që është dash punë, mund dhe përkushtim që sa vite. Fatmirësisht, besimi klientave tanë, edhe vetë rezervimi i tyne qyshere, dhe më thonë tek ne, është rezervu dasma e pa në 7 orë të 2021-ës, dhe ti mund qujte pajtore, ndërsa unë e quj Vanesën, klientën ti me e quj fajtore që unë sot e kam salën për dasmën e saj. Pse sepse ajo kur erdhi në 7 orë 2021, edhe më pyetë thotë du me organizu dasmën 2023, në thotë jo, 2023 në do hapi salën tonë dhe nuk do dalim jashtë salës tonë. E thotë po shumë mirë, thotë në momenti që hapti unë e boja të, dhe më thonë,
Vetëm tha, a je sigur që kime bua? Dhe i thash po, qatë po që i thash pëllem, një po të madhe, a thash edhe asaj. Dhe në momentin që i thash po, dhe më thonë për kundër sfidave për me gjetë një lokacion të mirë, për kundër sfidave të tjera, dhe më thonë se pas pandemis gjithë ishmi të lodhun nga kuptohet se industria jonë ka qenë prej atyne që ka qenë shumë e prekun. Mirë po, po tom, kur asaj i thash po, i te kalova krejt sfidat, edhe sot falë banesës, unë jam me sallë. Sot mërkohë në faktë realizimi i kësaj? Po si ide, dhe më tonë ka fillu 2021, ndërsa realizimi i saj në momente që jemi pajis me lenë ndërtimit, ka qenë muaj i shtator, dhe më tonë prej shtatorit dhe tani ja ku jemi në maj. Shema, gjitha ta që përna shikojnë, sa veta i mund t'jinë këtë pjesë, tëftu në faktë? Tani ta sala është 890 metra katror, dhe realisht, cila do sal tjetë, të 500 persona, ne kemi bo maksimumin 400, sepse unë dua të shkoj si pas standarteve të hotelirisë, duke marë prasysh edhe ushimi që do servohet, normal që donë atë farë standartin edhe branda tavullinës, nuk zonë me ullë ma tepër. Kështu që minimume kemë 250, maksimume është 400 tëftuar. Ndërsa nëse bon eventi si këto, dhe më thonë ka mundësi të futën deri në 1000 vetë. Gjitha ta që dojnë marrë me vizitu e kanë shumë letë, sepse në momentin që dalin nga Prishtina për Mitrovicë është kilometri 3, jemi në magistrale, kemi qasjen direkte me autoudhën që lidhë cilin do qytetë të Kosovës që më thonë në ka qasi me autu. Në sigurt edhe në Instagram, rrjetet sociale. Po, grande event se kanë aty dhe grande, po më dojë edhe pjesën e Instagramit e kanë edhe pjesën e Facebookut. Gradualisht erdhëm edhe drejt fundit të kësaj të diele, uroj dhe besoj se diçka të bukur ju kemi sjell. Shikues të Koha Visionit, shikues të emisionit Një Kafe me Labin, takohemi bashkë të dielën me gjëra të bukura interesante. Faleminderit ekipit realizues të Koha Visionit, Albert, Zidi, Alban, Gig edhe Besim. Faleminderit shumë që ishit pjesë e realizimit të emisionit Një Kafe me Labin. Faleminderit Guxonit, faleminderit edhe Florit për montazhin, për gjithçka që kanë realizuar për emisionin Një Kafe me Labin. Ne takohemi të dielën tjetër, ju paçi një javë të mbarë.